Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në maratonën tonë të fundjavës, emergjenca COVID-19. Do të kemi lidhje të vazhdueshme me disa nga qytetet më të prekura të Shqipërisë nga koronavirusi, me Lezhën, Pogradecin, me Shkodrën, Tiranën sidomos, edhe me qytetet të tjera. Por ndërkohë do të shkojmë edhe në Europë, me shtete si Britania e Madhe, Italia, Greqia, do të shkojmë edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe në Japoni. Ndërkohë do ta nisim këtë edicion në fakt këtë maraton informative me një lajm krejt të veçantë. Sot në Tiranë dhe qytetet tjera të vendit rrugët u pushtuan nga mosha e tretë. Prindër e gjyshër ishin të vetmit kalimtar që shëtisin pas 40 ditë izolimit të detyruar. Sot ata dolën me leje të kryeministrit. Do të lidhemi tani me gazetaren tonë Sidorela Gjoni. Sidorela, ju dhe kolegja Rudina Muça keni vëzhguar këtë mëngjes në rrugët e kryeqytetit. Na përcjellni diçka nga kjo atmosferë në rrugë me këto pamje të pazakonta. Mirëdita Monika, vetëm unike mund cilësohen të gjitha pamjet që ofroi Shqipëria ditën e sotme, ku u pushtua në sensin e mirë të fjalës nga të moshuarit që duket se kanë qenë vërtet, ashtu siç është treguar dhe nga specialist, pjesa më e prekur nga izolimi në shtëpi, nga karantinimi, duke qenë se nuk u është lejuar për asnjë çast të dalin nga shtëpitë e tyre. E kanë pritur mirë këtë njoftim të kryeministit Rama, duke qenë se kanë dalë nga shtëpitë e tyre, kanë mundur të bëjnë ecje apo dhe deri tek më sportivët, të cilët kanë përfituar pse jo të bëjnë edhe shëtitje me biçiklet apo dhe për të marrë më tepër ajër. Ka pasur çifte të shumta të moshuarisht, të cilët kanë shoqëruar njëri tjetrin në këtë ditë të veçantë për të gjithë ata. Duhet të theksoj që ka pasur pamje mjaft interesante, ka pasur patrulla policie që sigurisht vëzhgonin të gjithë situatën duke kërkuar që të mos kishte asnjë përfitues, që nuk i takon kësaj grup moshe e të dilte nga izolimi. Në fakt ka pasur një moment interesant, të cilin unë kam ndjekur, ku një polic ka ndalur një zonjë për të mbajtur në moshë në fakt, dhe i ka thënë se nuk i përket grup moshës që duhet të bëj shëtitje. Megjithatë ajo i është kthyer duke e falenderuar për komplimentin, por i ka treguar se i ka 60 vite mbi shpinë. Ndërsa gjithashtu ka pasur edhe nga ata të moshuar që kanë përfituar të dalin për të shëtitur edhe kafshët e tyre shtëpiake, për t'i shoqëruar pse jo në këtë ditë ndryshe për ta. Ndërsa gjithashtu të moshuarit të cilët vuajnë nga skleroza janë shoqëruar nga familjarë të tyre, nga fëmijët të tyre, dhe policia është treguar e dashur dhe i ka kuptuar këtë grup personash dhe i ka lejuar që gjithashtu të shoqërohen nga ta afërm të tyre, pasi realisht ishte një moment ku kishin nevojë për të dalë nga shtëpitë e tyre, kishin nevojë për të bërë ecje, kishin nevojë për të marrë ajër, dhe dua ta pranoj që ishte diçka unike, jo vetëm në kryeqytet, por në të gjithë Shqipërinë e kanë pritur mirë diçka të tillë. Në fakt, jo vetëm unë, por edhe kolegja Rudina Muça ka pasur mundësi të flasë me disa prej tyre. Dua të theksoj që një zonjë ju e dini që zonjat e kanë pak më të vështirë se sa meshkujt të pranojnë kalimin e viteve dhe moshën që kalon, dhe ajo e trishtuar deri diku ka pranuar se vetëm sot e kuptoi realisht që ishte e moshuar, duke dalë e duke parë të gjithë Tiranën të pushtuar, siç e thash edhe një herë, në sensin e mirë nga kjo grup mosh. Gjithsesi le të ndjekim së bashku, Monika, disa komente që të moshuarit të cilët kanë lëvizur në kryeqytetin e Tiranës kanë ndarë me kolegen Rudina Muça. 18 prilli, gjatë periudhës së COVID-19, në vendin tonë do të mbahet mend si është shtuna e të moshuarve. Nëse deri dje ata e kishin të ndaluar të dilnin nga shtëpia, sot gëzojnë të drejtën të shijojnë natyrën dhe diellin. Sipas urdhërit të kryeministrit, shëtitja e tyre duhet të përfundojë në orën 11:00. Por të moshuarit ka një kërkesë për të, që kjo liri të përsëritet 2 herë në javë. Shumë vështirë. Edhe kjo dalë lirë të jetë sa më shpesh, mendoj të jetë 2 herë në javë për ne pensionistët, se 1 herë në javë. Tash është e pakët. Ju e keni respektuar karantinën? Gjithçka që thuhet do t'i respektojmë, se është për të mirën e shëndetit tonë. Nevojë për këtë ecje? Shumë. Na duhet edhe nesër na duhet, po çfarë do bësh tash? Një ditë shumë e bukur, marrim ajër të pastër. Sa të nevojshme kishit këtë ecje? Shumë. Shumë të nevojshme. Edhe stresi ishte i madh më nesër, më kjo dali tani që me si u liroj. Kena ditë lirie sot, na ka dhënë kryeministri.
Si mu e gjysë kam dalë sot. Po na knaqet zemra se po kanë dalë shumë pensionista, me si që kena prit. Kishim nga një muj, ne të dy bashkë që me 8 mars ishim në karantinë brenda në shtëpi, pazarët në e bën të vajza, edhe sot ndjejemi të shplodhur, megjithatë sot ndjej veten më plak se sa herët e tjera. Përse? Vitet nuk kanë ndryshu, po ndjej një keqardhje kur shoh vetëm në lëvizje vetëm moshën tonë. Në çfarë ke dalë? Mund ketë një 20 minuta, pak nuk kam shumë. Kur do kthehesh në shtëpi? Po, normal që do kthehem para 11-s. Ku e ke nisur xhiron dhe deri ku? Që nga shtëpia, ja e kam aty te bloku, afër presidencës. Nga universiteti do i bie vërdall, te edhe vezën e pashve të vjetrën, edhe në shtëpi. Rrezë dielli, lishmëri. Në çfarë ke dalë nga shtëpia? Ja tani, para qerekore. Kur do të kthehesh? As gjysmore. Sipas rregullit nuk lejohen grupimet. Për këtu kemi gjetur një rast të veçantë. Kemi 4 persona dhe është respektuar distanca. Sa po e shihoni lirin sot? Shumë. Sot e mora vesh që jam pensioniste, se dola. Kam një muaj e saj pa dalë nga shtëpia. Tomasa, ti duket nevojshme? Absolutisht po. Se ja. Ajo është për shëndetin tonë. Policia bashkiake e Rendit dhe ajo ushtarake janë duke vëzhguar lirinë në moshës delikate. Ata i kërkojnë të moshuarve të respektojnë distancën si dhe fashën e orarit. Për Top Channel, Rudina Muça. Për të falenderuar në fakt Sidorela, kjo nis me kryeministrit Edi Rama për liridaljen e tyre, por njëkohësisht edhe për të falenderuar edhe forcat e autoriteteve policore që janë në krye të detyrës që prej krye të herës në fakt në fillim të marsit. Sidorela, megjithatë duket se 65 minuta që nga mbyllja e orarit, le të themi të liridaljes pensionistëve të kësaj grupmoshe e cila ishte më delikatja në prekjen e koronavirusit, duket se nuk ka asnjë nga të moshuarit në rrugë, apo jo? Më ka bërë shumë përshtypje në fakt, Monika, duket se janë grup mosha që respektojnë më shumë rregullat, janë për t'u falenderuar e për t'u duar trokitur, duke qenë se ndjekin rregullat në përpikmëri. Të shumt janë ata të cilët më kanë komunikuar ditën e sotme se kanë pasur, ashtu siç mundet edhe të dëgjonit në materialin e përgatitur nga kolegja Rudina Muça, e kanë respektuar karantinimin, kanë qëndruar për rreth 1 muaj në shtëpi pa dalë dhe sigurisht kishin nevojë për një ditë të tillë. Përshtypje shumë më ka bërë jo vetëm respektimi, por mbi të gjitha në orën 10:30 të gjithë nxitonin për të rikthyer në shtëpitë e tyre në mënyrë që të mos shkelnin orën 11 që u vendos. Madje një çift të moshuarish të cilët preferonin të realizonin dhe selfie në të gjithë qytetin e Tiranës, duke qenë se konsideronin të gjithin të tyren, më komunikuan gjithashtu se do të përpiqen të tregohen të rregull dhe të respektojnë orarin në mënyrë që kryeministri Rama të tregohet pak më i lëshuar me ta dhe t'i ofroj edhe ditë të tjera lirie si kjo e sotshmja. Sidorela Gjoni, unë të falenderoj për këtë raportin drejt për drejt nga një pikë e Tiranës dhe për raportin që përsolli së bashku me Rudina Muçën mbi intervistat e këtij grup moshe që me sa duket mezi prisnin të dilin të kryenin shëtitjen për herë të parë pas 40 ditësh karantinimi. Do të shkojmë tani në QSUT, aty na pret gazetarja jon Alma Demiraj për të na dhënë bilancin më të fundit zyrtar nga autoritetet shëndetësore dhe rastet e reja. Të përshëndes Alma. Përshëndetje Monika, duket mirë pra situata epidemisë e Covid-19 në vendin tonë. Gjatë 24 orëve të fundit ka patur vetëm 9 raste pozitiv me Covid-19. 5 në vatrën më të re, në vatrën më të fundit, pra në Kurbin, ku një ditë më parë patëm vetëm 2 raste, gjatë 24 orëve të fundit ka patur edhe 5 të tjera. Ndërsa në Tiranë është shënuar vetëm 1 rast, në Fier 1 rast dhe 2 raste të tjera në Kukës. Dhe nga numri totali testimeve që është kryer Monika, janë vetëm 10% në gjithë këtë histori të epidemisë së Covid-19, janë vetëm 10% që kanë rezultuar të prekur nga koronavirusi. Në total ne kemi një numër 528, por nga këta 302 sot i kemi të shëruar. Gjatë 24 orëve të fundit ka patur edhe 19 të tjerë të cilët janë shtuar listës së të shëruarve dhe prej ditësh numri atyre që janë shëruar është më lartë se sa numri të infektuarve pozitiv me Covid-19. Pra, aktualisht që flasim janë vetëm 220 të prekur nga Covid-19, pasi pjesa tjetër është shëruar dhe fatkeqësisht kemi patur
dhe 26 humbje jete në këtë histori. Ndërkohë, në spitalin infektiv ku ndodhem nuk ka ngarkesë të mjekëve. Janë vetëm 35 të shtruar në këtë spital, janë 7 në terapi intensive, por askush nuk është me frymarrje të drejtuar. Ndryshon pak situata në COVID-2, pasi atje kanë shkuar rastet që kanë insuficiencë të rëndë respiratore, këtë e kemi thënë, dhe vetëm atje janë 4 me frymarrje të drejtuar. 4 të tjerë janë duke marrë trajtim mjekësor në pavion. Me sa duket, Monika na kanë thënë dhe më herët mikrobiologët, Shqipërinë ka prekur një shtam më i lehtë i koronavirusit. Nuk ka qenë shumë agresiv me ne, por gjithashtu ka ndikuar edhe masat që u morën nga qeveria pra për menjëherë izolimin për të frenuar transmetimin e COVID-19-s. Dhe siç duket, ne kemi raste shumë pak, kemi vetëm rastet e kontakteve me ata që kanë rezultuar më herët të prekur. Dhe shpresojmë që të vijojmë kështu edhe me lehtësimin e masave që po ndërmerr qeveria, pasi në rast të kundër do të na kthejnë edhe një herë në pikën zero. Por duket që jemi mirë. Deri në këtë moment edhe epidemiologët edhe mjekët infeksionistë e konsiderojnë lehtësisht të menaxhueshme këtë situatë. Ndjekim për më tepër ato çfarë ka deklaruar sot zëvendës ministre e Shëndetësisë Mira Rakacolli. Ju bëjmë dije se gjatë 24 orëve të fundit në Shqipëri janë bërë 231 analiza persona të dyshuar si bartës së sëmundjes ose si të sëmurë. Nga këto raste janë konfirmuar vetëm 9 raste pozitive. Nga këto raste, 5 i përkasin Kurbinit, 2 Kukësit, 1 Tiranës dhe 1 Fierit. Në Shqipëri, deri në këto momente, janë testuar 5.311 persona të dyshuar si bartës të virusit ose si të sëmurë prej tij, dhe në total janë të konfirmuar vetëm 528 raste. Pra rreth 10% e të gjithë të testuarve. Kjo shifër, e komentuar nga epidemiologët, tregon për një kontroll shumë të mirë të epidemisë dhe për një numër të mjaftueshëm testimesh për të vlerësuar situatën. Gjatë 24 orëve të fundit, 19 pacientë të tjerë janë shtuar listët të të shëruarve, duke quar numrin e përgjithshëm të të shëruarve nga sëmundja COVID-19 në 302. Aktualisht në vendin tonë janë 220 persona të infektuar aktiv dhe siç shihet numri të shëruarve është më i lartë se ai të sëmurëve, duke vazhduar tendencën që tashmë është prezente që prej 7 ditësh. Deri në sot, 26 qytetarë e kanë humbur betejën me sëmundjen COVID-19, pavarësisht përpjekjeve të jashtëzakonshme që stafi mjekësor ka ofruar. Kthehen sot nga Italia dhe Turqia shqiptarët e mbetur rrugëve për shkak të mbylljes së linjave si pasojë e COVID-19. Ne do të lidhemi tani me aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza ku ndodhet Anila Hoxha. Përshëndetje Anila, a ka mbritur avioni i parë nga Stambolli? Sa shqiptar u kthyen me të? Përshëndetje Monika, herët në mëngjes në orën 9:35 minuta, dyert e aeroportit të Rinasit u hapën në vazhdën emisionit për të riadesuar shtetasit shqiptar që kanë ngelur për shkak të situatës së pandemisë në shtete të ndryshme. Në mëngjes mbërritën 47 shtetas shqiptar, të cilët pasi kishin aplikuar online në website-in airalbania.com.al dhe kanë kryer rezervimet, por edhe kanë firmosur një formular për kushtet e karantinimit, menjëherë mbasi kanë mbërritur janë shtruar gjithashtu edhe kontrolleve të domosdoshme në situatën e masave të ndërmarra për të parandaluar pandemin, e mëtej së bashku me forcat e policisë, ata janë transportuar drejt qytetit të Durrësit, ku edhe do të qëndrojnë të karantinuar në hotelet e rezervuara prej tyre. Ndërkohë, në ditën e sotme është paralajmëruar gjithashtu një fluturim nga Roma në orën 19:10 minuta, do të mbërri në Tiranë grupi tjetër i qytetarëve që do të riadesohen dhe që kishin ngelur të bllokuar në Itali. Gjithashtu, sipas kalendarit të bërë publik, të dielën në orën 20:30 minuta do të ketë një fluturim me riadesim sërish nga Milano drejt Tiranës, të hënën në orën 12 nga qyteti i Barit dhe mëtej në orën 21 do të ketë fluturim nga Roma. Mëtej do të ketë, sikurse por nuk kanë bërë ende publike fluturime, do të ketë gjithashtu fluturime dhe riadesime nga Frankfurti, Londra dhe Italia. Ndërkohë, sikurse e thot policia kufitare e aeroportit të Rinasit, qytetarët të cilët riadesohen sërish i nënshtrohen kontrolleve nga një ekip mjekësor që mat temperaturën e gjithashtu ata pranojnë e pohojnë atë që kishin firmosur në formular mbi kushtet e karantinimit për 14 ditët e ardhshme. Po ndërkohë, vetë qytetarëve shqiptarë
shqiptar që ishin ngel të bllokuar në vende të ndryshme, do të ketë në orën 15 gjithashtu një fluturim nga Tirana drejt Italisë dhe bëhet fjalë për shtetas italian, por edhe shtetas shqiptar që jetonin në Itali dhe që kishin mbetur të bllokuar në Shqipëri, të cilët kanë kërkuar për t'u riadesuar në vendin ku ata jetojnë, pra në Itali. Ne kemi parë gjatë këtyre orëve që qëndronin për të realizuar këtë lidhje, gjithashtu kishin pritur edhe qytetarët që u riadesuan, shumë qytetarë të cilët ndërkohë po presin që të realizojnë fluturimin e tyre drejt Italisë. Po Monika. Anila, unë falenderoj për këtë raportim drejt për drejt nga aeroporti ndërkombëtar në Rinas Nën Tereza. Ndërkohë, për të parë strukturat pritse për këta të riadesuar, do të shkojmë në Golem tani. Atje është gazetarja jon Vali Qurfyçi. Vali, të përshëndes, sa kanë ardhur të parët, sa do të strehojnë gjithsej në këto struktura ndërkohë? Përshëndetje, të parët kanë ardhur, janë 49 shqiptarët e parë të riadesuar me linjën e Stambollit, të cilët janë vendosur këtu në ambientet e 2 hoteleve të para karantin, Albanian Star dhe Ibiza, ndërkohë që edhe ekipi mjekësor i ka asistuar ata që në momentet e para, edhe pse ata janë kontrolluar me të mbërritur në aeroportin e Rinasit, dhe ky ekip do t'i asistoj edhe në ditët në vazhdim për të ndjekur ecurinë e shëndetit të tyre, por edhe të zbatimit të rigoros të karantinës. Unë kam këtu pranë një nga ekipi, zonjën Marieta, mund të mësoni cili është protokolli që po ndiqet për ta? Përshëndetje. Të gjithë personat që kanë ardhur kanë një rregull ndjekës, ne zbatojmë protokollin e Ministrisë dhe të Institutit të Shëndetit Publik. Gjithë personat do të qëndrojnë në dhoma të izoluara, personale ose familjare, si të jenë, si të kenë ardhur, dhe nuk do të qëndrojnë në ambiente të përbashkëta. Ata nuk do të dalin as për të ngrënë ushqim në restorantin e hoteleve? Absolutisht jo. Ata do të qëndrojnë në dhomat e tyre personale dhe aty do të çohet ushqimi dhe të gjitha shërbimet e nevojshme do të bëhen aty në dhomë. Si paraqitej gjendja e këtyre 49 personave të parë që u akomoduan? Deri tani gjendja e tyre shëndetësore është mjaft e mirë. Nuk kanë temperaturë, nuk kanë shenja të tjera që të suspektohen për Covid. Ndërkohë, në ditët në vijim do të jenë hotelet të tjera që do të presin të ardhurit e tjerë nga vende të ndryshme të Bashkimit Evropian, por dhe Britania e Madhe, pasi kapacitetet pritet të jenë në rritje, varet dhe nga numri i prenotimeve, të cilat vazhdojnë telefonatat nga bashkëdhetarët tanë jashtë vendit që janë bllokuar në këto vende, vijojnë pranë agjensive të udhëtimit, por edhe direkt pranë hoteleve. Ne do të vazhdojmë të ndjekim me radhë të gjitha këto çështje dhe sigurisht edhe strehimin e tyre. Vali Qurfyçi, unë falenderoj për këtë raportim drejt për drejt nga Golemi. Ndërkohë dje kryeministri foli gjatë për masa dhe lehtësime, fali gjobat dhe patentat e hequra për shkelje e karantine, ndërsa njoftoi edhe për hapjen e disa bizneseve të tjera. Do të lidhemi tani me Elda Mengën pranë në kryeministrisë. Elda, të përshëndes. Sot Albania ka publikuar listën e bizneseve që hapen, siç sa njoftoi kryeministri. Cilat janë ato? Të përshëndes Monika, nëse deri një ditë më parë lejoheshin shërbimet bankare, farmaceutike apo edhe të produkteve ushqimore, kryeministri Edi Rama ka lajmëruar, ose më saktë në faqen i Albania janë publikuar një sër liste gjatë e aktiviteteve ekonomike të cilat do të lejohen aktivitetin e tyre ekonomik nga e hëna rreth orës 5:30 të mëngjesit deri në orën 17:30. Është një listë e gjatë me qindra aktivitete ekonomike të cilat do të mund të prodhimin e tyre. Kështu, do të lejohet aktiviteti i ndihmës për prodhimet bimore dhe blegtorale, kultivimi i drithërave, rritja e kafshëve dhe shpendëve, prodhimi i produkteve ushqimore, shtypshkronjat gjithashtu do të mund të punojnë nga e hëna e në ditët në vijim, prodhimi i pajisjeve elektroshtëpiake, punimet hidraulike, tregtia me shumicë e luleve, kafshëve, pjeveve dhe frutave perimeve, lejohet gjithashtu peshkimi detar,
dhe në ujrat e ëmbla, transporti hekurullor i madrave dhe riparimeve të këpucëve. Në fakt është një listë e gjatë e aktiviteteve ekonomike të cilat të gjithë qytetarët të cilët punojnë të duhet të klikojnë në portalin i Albania për të marrë më tepër informacion se cilat nga aktivitetet ekonomike lejohen, por ashtu nuk vjen një lajm i mirë për parukerit, palestrat apo shërbimet estetike të cilat do duhet të vijojnë të qëndrojnë të mbyllura për shkak të specifikës së punës së tyre dhe afërsisë mes personave të cilët do duhet dhe i duhet të kërkojnë këto shërbime. Po ashtu, edhe pse lista e gjatë e aktiviteteve ekonomike është e lejuara, gjithashtu ka edhe një sër masas shtrënguese duke kërkuar zbatimin rigoroz të distancave edhe në këto aktivitete ekonomike të hapura, Monika. Ndërkohë që do falen gjoba, Tilda? Kur ishte edhe një lajm i tillë apo jo? Po, Monika, gjithashtu Po. Kryeministri gjithashtu ka lajmëruar një ditë më parë se janë falur dhe nuk do ekzekutohen rreth 7.107 gjoba, të cilat janë vendosura për këmbësorët dhe 1.941 gjoba për drejtuesit e automjeteve. Por kujdes, kryeministri ka lajmëruar se nga e hëna në vijim të gjithë shkelësit e masave shtrënguese të marra për shkak të COVID-19, nëse do të vijojnë shkeljet, atëherë gjobat jo vetëm do vendosen, por edhe do ekzekutohen. Po ashtu kryeministri ka dhënë një sër lehtësirash edhe për personat të cilët punojnë në një punë të njëjtë, ata mund të lëvizin në të njëjtin automjet nëse të shkojnë bashk pra dy kolegë në të njëjtin aktivitet pune, por duke ruajtur distancën mes tyre, pra shofer dhe pasagjer më pas, pra dy persona mund të lejohen të udhëtojnë në të njëjtin automjet sipas kryeministrit. Po ashtu ka pasur ashtu sikurse më herë dhe ju e lajmëruat një lehtësi për gjyshrit dhe për prindrit të cilët sot ka pasur liri dalje për ta deri në orën 11 të drekës, ndërkohë pritet në ditët në vijim nëse kryeministri do të lajmërojë të njëjtën masë lehtësuese për gjyshrit përgjatë fundjavave të tjera. Elda, unë falenderoj për këtë përshkrim të detajuar të listës që i bëre pikërisht hapjes të bizneseve të reja, do të kemi sërish lidhje të tjera në vazhdim. Tani do të shkojmë në disa qytete të tjera të vendit për të parë situatën e emergjencës COVID-19. Në Shkodër, për shembull, na prej të Klodian Zhivani. Klodian, të përshëndes, si është situata me COVID-19 së pari dhe a ka pasur shumë njerëz në rrugë si pasojë e daljes së pensionistëve sot? Monika, përshëndetje, sot fatmirësisht në Shkodër nuk kemi raste të reja të prekurish, pavarësisht se gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 29 tampon, ku sipas Ministrisë së Shëndetësisë përgjigjet kanë ardhur të gjitha negative. Në total, në qarkun e Shkodrës kemi 94 të prekur, çka e bën problematike situatën pasi me këtë numër Shkodra renditet pas Tiranës si qarku i dytë me numrin më të madh të prekurve. Nga këta 88 i përkasin Bashkisë së Shkodrës dhe 6 Bashkisë së Vaudesit. Duhet thënë se 72 persona nga ky numri total vijojnë të qëndrojnë në karantinë në kushte shtëpie dhe një pjesë e mirë e tyre janë asimptomatik, çka do të thotë se pavarësisht se kanë rezultuar pozitiv, nuk kanë simptoma me temperaturë apo kolle. Në Shkodër, harta e përhapjes së virusit dhe të infektuarve është pak problematike për shkak se kemi në disa institucione të rëndësishme siç është OSHE-ja, drejtoria e Spitalit Rajonal të Shkodrës, policia apo edhe biznesi Fason. Prandaj drejtuesit e shëndetit publik dhe specialistët i bëjnë thirrje qytetarëve që të qëndrojnë në shtëpi në karantinë, të zbatojnë rregullat si të vetmen mënyrë për të shkëputur zinxhirin e përhapjes mëtej të infeksionit. Ndërkaq që një lajm i mirë vjen pasi gjatë 24 orëve të fundit në Shkodër kemi 9 të shëruar, 7 i përkasin Bashkisë së Shkodrës dhe 2 në Vaudejes. E veçanta dhe e bukur ka qenë gjatë ditës së sotme pasi i gjithë qyteti ishte në dispozicion të moshës së tretë të gjysheve dhe gjysheve, ata ishin kudo në parqe dhe në lulishte, teksa përcjellnin edhe mesazhe pozitive dhe falënderime sidomos për bluzat e bardha, për policinë, por edhe për median. Ka qenë një panoramë e bukur, them drejtën, sot në Shkodër, pasi ishte edhe një mesazh i veçantë, pasi duhet qëndrojmë të gjithë në shtëpi për të ruajtur gjysherit dhe gjysherit tan, pasi dashuria e tyre mund na mungojë për shkak të një gabimi ton për të mos zbatuar rregullat duke dalë në rrugë, mund të shkaktojmë shumë pasoja tek ata. Nëse në qytet ka qenë një panoramë e bukur, në zonën e pedonale së Molos ka patur shumë fluks të moshuarve dhe atje duhet të tregohet me shumë kujdes ndoshta në ditët në vazhdim. Klodian, falenderoj për këto informacione drejt për drejt nga qyteti i Shkodrës. Do të shkojmë tani në Elbasan, ku na pret Bruna Kurçuku. Bruna, të përshëndes, si ishte Elbasani sot në ditën e dytë të izolimit 6 dhjetor?
Përshëndetje, në fakt ajo që na ka zënë syri që më mëngjes kanë qenë të mbushura rrugët dhe sidomos parqe lulishte me pensionistët të cilët e shijuan sot liridaljen e tyre, por në respektim të rregullave pas orës 11 nuk ka pasur asnjë pensionist në rrugë. Nga bashkëbisedimet që ne patëm me ta, një pjesë e mirë e tyre i pranon dhe i mirë kupton rregullat të cilat synojnë sidomos mbrojtjen e shëndetit të tyre si më të rrezikuarit në këtë situatë. Ndërsa për sa i përket në përgjithësi izolimit rreth 6 dhjetor është tashmë duket se është e qetë dhe në respektim të plot situata në qytetin e Elbasanit, ndoshta në përlagje apo hyrje pallatash mund të ketë njerëz, le të themi raste të veçanta të njerëzve që dalin, por përgjithsisht është një situatë e qetë. Policia sot ka patrulluar duke nxjerrë edhe pankarta për të moshuarit sot është dita juaj dhe ka qenë një ditë le të themi e qetë, por edhe me një lajm të mirë. Kemi prej disa ditësh nuk kemi raste të reja në Elbasan, nga 3 raste të dyshuara, të 3 përgjigjet kanë ardhur negative. Çka do të thotë është një lajm i mirë, prej disa ditësh nuk kemi raste të reja dhe në rast se do të vazhdojmë të ruajmë veten, të ruajmë edhe të tjerët, në rast se nuk do të kemi më lokale që hapen, le të shpresojmë që kjo të jetë situata edhe në vazhdim. Bruna, të falenderoj për këtë lajme të mira që na dhe. Do të kemi sërish lidhje të tjera së bashku në orët në vazhdim. Do të shkojmë tani në Lezhë. Atje na pret Kristiana Pemaj. Kristiana, të përshëndes, si ishte sot Lezhja e gjyshërve? Monika, të përshëndes. Në fakt, sot gjatë orëve të para të mëngjesit në rrugët e qytetit e Lezhës, shikoje vetëm të moshuar të cilët kishin dalë më në fund nga një izolim prej gati më shumë se një muaj kanë dalë tashmë në rrugët e qytetit. Unë kam marrë disa intervista me ta dhe ata janë shprehur se qëndrimi në shtëpi dhe mosdalja e jashtë për ta është shumë e vështirë në fakt. Ndaj ata apelojnë sërish që edhe të tjerë të qëndrojnë sërish në shtëpi dhe të kujdesen sa më shumë për veten e tyre. Në fakt në qarkun e Lezhës sot kemi edhe 5 raste të reja sa i takon COVID-19. Ta 5 raste janë në bashkinë e Kurbinit. Duhet theksuar se vetëm gjatë ditës djeshme Kurbini i është shtuar hartës të prekurve nga COVID-19. Duhet theksuar se nga burime jo zyrtare këta raste i përkasin një fasonerie në Kruj, të cilet edhe 2 rastet e tjera të djeshme ishin po të kësaj fasonerie. Në fakt, unë në këto momente do ju lë të ndiqni disa nga intervista që kemi marrë nga të moshuarit se si janë ndjerë ata në këta ditë izolimi. Kohë që s'kemi dalë, po kemi dalë 5 minuta e dita herë, që është që me datën 10 mars, po jem të shkuvat të kisha. Një frikë nga virusi? Absolutisht fare. Si i bojmë shërbimi që mos na ka virusi. Për sy dhe bolet mu mirë keq, si jam të një të mëna, si jam tash 50 vjetë si jam punë. Shëtësar me dalë. Dole u lodha. U lodha? Ishit mësuar në shpi? Po, mësuar në të shatit. Një muaj. Jemi në shpi, dita disë plasë gjallërdi, më e mira Shqipëri. Do në hike kol virusi shpit, se Shqipëria do të hapet gjithë një djetë. Do të shkojmë tani në Gjirokastër me Kristina Fidhin. Kristina, të përshëndes, ju jeni një qytet shëmbullor sa i takon respektimit të karantinës, kjo jo për t'ju marrë në sysh, dhe nuk keni ende asnjë rast me COVID-19. A kanë dalë sot gjirokastritët me leje të kryeministrit? Po, Monika, është e vërtet dhe krijon një lloj lehtësimi fakti që nuk kemi ende asnjë person të prekur. Disa qytetarë u pan të dilnin sot në rrugët e qytetit, kryesisht të moshuar deri në orën 11, megjithatë nuk kanë qenë të shumë në numër. Disa prej tyre dilnin pas shumë javësh izolimi dhe ajo çfarë vum re ne është se ndoshta prej COVID-19 ne ende jemi të sigurt për shkak të masave të repta edhe për shkak të respektimit prej qytetarëve, por duket se do kemi pasojat të tjera
prej izolimit. Të moshuarit janë në numër të madh në qarkun e Gjirokastrës, sepse edhe niveli i migracionit është shumë i lartë në këtë qark, kështu që prindrit e vetmuar, moshuarit e vetmuar janë të shumë në numër dhe ata kanë edhe nevoja të tjera. Sigurisht që janë ndihmuar këto ditë nga bashkia me ushqime dhe ilaçe, por për shembull mungojnë mundësia që të kenë vizita me mjekët dhe të marrin shërbime mjekësore. Këshillat janë marrë kryesisht me telefon. E vum re sot këtë që dolën dhe duket që kjo do jetë një nga nevojat më të afërta të izolimit. Megjithatë, karantina është duke u respektuar. Në qarkullim tani janë vetëm mjetet policisë dhe të bizneseve që janë aktive sot, kështu që situata duket e qetë. Edhe ata persona që ishin kthyer në shtëpitë e tyre në fund të marsit dhe në fillim të prillit, të gjithë ata që ishin izoluar në shtëpi e kanë përfunduar karantinën dhe nuk kemi persona që të kenë pas simptoma, nuk janë marrë shumë teste ditët e fundit, sepse vlerësohet situata e shëndetit edhe ankesat nuk kanë qenë të shumta, kështu që në terma të përgjithshme situata është e qetë, por besojmë ka një analizë e vogël që bëm sot që do duken pasojat diçka më pas, le të themi, kryesisht me të moshuarit. Unë falenderoj për këto raportim të drejtë për drejtë nga Gjirokastra, sa i përket situatës COVID-19, por dhe të tjera që i shpjegove. Ne do të shkëputemi të nderuar teleshikues për këtë pjesë të parë të maratonës tonë dhe do të rikthehemi sërish pas pak.
Jemi rikthyer sërish së bashku të nderuar teleshikues në këtë pjesë të dytë të maratonës sonë informative. Ndërkohë do të shkojmë tani në aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza në Rinas, atje na pret Anila Hoxha, sepse nuk ka vetëm shqiptarë që rikthehen, por ka dhe shqiptarë që hikin, mes tyre edhe italianë. Të përshëndes edhe një herë Anila. Përshëndetje Monika, qytetarët që gjenden mbas me janë 70 shqiptarë kryesisht, të cilët kanë përfituar nga udhëtimi dhe fluturimi i një avioni i cili do të riadesojë 70 shqiptarë dhe kanë aplikuar për të kthyer në vendin e tyre. Ata në fakt kanë ardhur për shkaqe ndryshme në atë, po ndërkohë kanë ngel në Itali, pjesa tjetër e familjes, në një farë mënyrë ata kanë ngelur të bllokuar në Shqipëri. Një prej tyre është edhe Latifi, i cili ka përfituar për të aplikuar e për të marrë biletën për të kthyer në qytetin ku ai jeton dhe ka pjesën tjetër të familjes. Kur keni ardhur në Shqipëri? Unë kam ardhur nga data 5 mars. Dhe keni qenë i bllokuar apo? Kemi qenë bllokuar, me fjalë që i bëm gjithë ato mrena. Edhe u zgjidh për sot që të rrugtojmë për Itali. Nuk keni pjesën tjetër të familjes? Kam 2 kalamajt atje edhe unë me gruan, një herë që kam ngelu këtu. Ku aplikuat për të pronotuar biletën e këtij? Ne me rastin që nxorri zoti kryeministër këtë që një gjuhëm televizor, edhe aplikuam kë agjensia aty për këtë punë edhe na dhanë për të bë biletën këtu. Në momentin që u blokua aeroporti Rinasit dhe për rrjedhim ndaloheshin edhe udhëtimet drejt Italisë apo dhe anasjelltas, ju anulluat gjithashtu edhe udhëtimin drejt Italisë? Gjithë edhe biletën që kam prej për vajtje ardhje me fjalë, ajo ka ikë me fjalë, o bloku komplet. Ashtu dhe kam prej bilet tjetër për të shkuar atje. Pa ta bë 2 herë kërkesa bilet në ambasadë këtu të italianës, nuk më kthyen asnjë përgjigje, bona një shumë email. Nuk më kthyen përgjigje fare, me që rasti që u hap kjo, sot po ikim. Ju e firmosët formularin ku pranoni të vetë karantinoheni sapo të ktheheni në qytetin ku jetoni në Itali dhe a do të karantinoheni? Pa tjetër, ati nuk ka, nësa ka morë dhana tu, nuk ka për të ashtu po mrena më shpi, po. Do paraqit me atje në komunë, me që kemi morë informatat, edhe mrapa 2 javë do të ngelim myll mrena. Me informatat që ka morë atje. Këto informata ka italiani. Ndërkohë keni qëndruar i karantinuar? Tu pa tjetër, u bë 30 sa ditë. Po fëmijët tuaj kush i ka marrë? Atje vetë kanë qenë, vetë. Ke shtëpia. Natyrisht e vështirë. Pa tjetër, e vështirë, po për fëmijët nuk diskutohet. Monika, faleminderit. Monika, kjo është situata, si Latifi ka dhe qytetarë të tjerë të cilët po presin biletën pasi websajti sipas tyre ka qenë i bllokuar për rrjedhim. Ata kanë mbërritur dhe vetë këtu për të bërë këto procedurat për të udhëtuar. Ka qytetarë të tjerë të cilët gjenden jashtë ambienteve të brendshme të aeroportit. Ne do mundohemi sërish të marrim dhe të shkëputim një prononcim nga një qytetar tjetër, i cili ka ngelur gjithashtu i bllokuar në Shqipëri. Sa kohë keni që keni fillim marsit? Që në fillim të marsit. Erdhët për vizitë, për pushime? Erdha isha me pushime, erdha të prindrit edhe ngella këtu për fatkeqësisht. Edhe ndërkohë, ju sapo të ktheheni në vendin tuaj, do vetë karantinoheni? Po, patjetër. Nëse në shtëpi, nuk e di si funksionon kur të kalojmë ande, pastaj do marrim informacion, nëse është nevojshëm, do rrim. Do karantinohemi 14 ditë. Në cilin qytet jetoni? Në Rimini. Keni frikë duke patur parasysh se pandemia tashmë ka mbërthyer gjithë botën, por në Itali situata paraqitet akoma më dramatike. Për trim nuk është bash me epideminë, në trim nuk bash dot me ata. Frika është, por çfarë bash, duhet të ikësh se jemi në punë atje, duhet vesh të prezantohesh në punë për fatkeqësisht mund të thuash, se jo rrinja këtu ku isha mirë. Tani po bëni po paguaj për biletën. Edhe ju zotri? Jo, është vllai. Si normalisht kuptohet Monika që për shkak që se qarkullimi është bllokuar dhe duhet dikush që t'i ndihmojë nga familjarët, jo vetëm për të ndjekur atë traditën e takimeve në aeroporte, edhe traditën tonë tipike shqiptare të takimeve të lamtumirave, po edhe për shkak të bllokimit të qarkullimit, është domosdoshme dhe nevojshme që qytetarët që udhtojnë drejt vendeve të tyre të shoqërohen nga familjarë të cilët më herët, sikurse ka njoftuar dhe policia, ata duhet të kenë gjithmonë një mandat dhe një autorizim për të udhtuar, se në të kundërt nuk lejohet.
qoftë Monika, duhet thënë se gjatë tyre orëve me njëherë mbas njoftimit nga kryeministri se janë falur shumë gjoba, qoftë për kalimtarët, po dhe për ata drejtues automjetesh, të cilët kanë shkelur rregullat e qarkullimit. Unë pyeta pranë policisë së shtetit për të marrë një version zyrtar, nëse ka patur apo jo gjoba gjatë tyre orëve dhe në fakt nuk ka patur 0 gjoba për kalimtarët, të cilët mund të jenë konstatuar se kishin shkelur fashat e orare të lejuara, edhe gjithashtu nuk ka patur as gjoba, me përjashtim të 2 drejtuesve të automjeteve të cilët janë konstatuar se drejtonin mjetin në gjendje të dhëure për rrjedhim. Kjo është një vepër penale dhe për këtë shkak ata edhe janë arrestuar. Po Monika. Anila, unë falenderoj për bisedat që përcolle, për këtë histori njerëzore që përcolle drejt për drejt nga aeroporti i Rinasit. Ndërkohë, do të shkojmë në Pogradec, ka dhe struktura hotelere që janë vendosur në dispozicion të riadesuarve, do të na pres atje Dorila Çule. Dorila, të përshëndes, sa persona janë karantinuar në Pogradec? Përshëndetje Monika, në fakt ky është hoteli 4 karantinë në qarkun juglindor të vendit. Janë 59 persona të cilët janë strehuar pikërisht në këtë hotel Buz Liçenit të Pogradecit. Janë emigrant apo shtetas shqiptar të cilët kanë hyrë përmes 2 pikave të kalimit kufitar, pikës së kalimit kufitar të Kapshticës, ndërkohë që ka patur një numër të vogël prej tyre që vinë edhe nga pika e kalimit kufitar të Qafthanës. Të gjithë personat janë duke qëndruar këtu, ndërkohë që Bashkia e Pogradecit ka ofruar ndoshta një zgjidhje lehtësuese për këta persona, duke ju siguruar të 3 vaktet ushqimore, ndërsa do të mbulohen shpenzimet edhe për disa prej tyre për të cilët është vërtetuar se ka qenë pamundur që të paguajnë shpenzimet e hotelit. Ky është hoteli 4 dhe në fakt nga informacionet që unë kam marrë është thuajse i mbushur, ndërkohë që ka ende persona të cilët ju drejtohen pikave të kalimit kufitar për të hyrë në Shqipëri dhe do të jetë domosdoshme që të shihet mundësia për një hotel të 5 për të strehuar këta persona. Nga autoritetet është duke u kontaktuar dhe duke u dakordsuar për një tjetër hotel në qytetin e Pogradecit ku mund të strehohen personat të cilët vinë në vazhdim. Nga ana tjetër, për 59 personat që ndodhen këtu, janë kryer të gjitha procedurat sa i takon aspektit shëndetësor të tyre, janë bërë verifikimet edhe nga mjekët epidemiolog, nuk kanë munguar rastet kur janë marrë edhe tampona pasi kanë patur disa simptoma të ngjashme me COVID-19, por kanë rezultuar negativ, ndërkohë që situata deri në këto momente paraqitet e qetë, personat janë strehuar nga 2 në çdo dhomë të këtij hoteli. Ju është këshilluar që të respektojnë në maksimum distancat brenda kushteve të cilat ndodhen dhe të tregojnë kujdes për higjienën sigurisht. E qetë dhe me sa duket plotësisht në kontroll duket pra edhe situata në Pogradec sa i përket hoteleve, pra ngritura karantinë atje për që do të presin të riadesuarit. Do të shkojmë tani në Kosovë, ku numërohen 480 raste me COVID-19. Alberta Ashani na pret atje, linja për ju, Alberta. Përshëndetje Monika, si gjithati kemi 480 raste gjithsej me koronavirus në Kosovë, 31 raste të fundit janë shënuar nga mbi 200 mostra të cilat janë marrë nga tereni, kryesisht raste kontakte të personave të cilët vetëm se ishin identifikuar më herët si dhe nga qendra e studentëve, nga qytetarë të cilët kanë ardhur nga shtetet e tjera në Kosovë dhe janë futur në karantinë për 14 ditë. Nga këto raste, 84 prej tyre kemi të shëruar, ndërsa 12 kanë përfunduar me fatalitet. 53 raste të prekurve janë duke u trajtuar në klinikën infektive në Prishtinë, prej të cilëve 6 janë duke marrur terapinë me oksigjenoterapi, si dhe 2 janë në gjendje të rëndë shëndetësore. Ajo çfarë kemi parë këto ditë është se virusi është shtrirë pothuajse në çdo komunë të Kosovës. Kanë mbetur të jetë pa komuna të cilat kanë mbetur pa u prekur nga virusa, siç kemi komunën e Mitrovicës, Kaçaniku, Drenasit, Novobërdës, Shtërpcës, jo Drenasit, por Dragashit, si dhe të komunën e Graçanicës. Ajo çfarë kanë treguar dhe rezultatet e fundit të koronavirusit në ditën e djeshme është se tashmë Malisheva nuk është komuna e parë në Kosovë me numrin më të madh të infektuarve. Këtë primate ka marrë komuna e Ferizajit me 81 të infektuar, prej të cilëve 2 kanë përfunduar deri tani me fatalitet. Pastaj pra kemi komunën e Malishevës dhe tutje komunën e Prishtinës. Alberta, të falenderoj për këto informacione sa i përket emergjencës COVID-19 në Kosovë dhe për të gjithë përshkrimin e situatës në komunat e Kosovës. Do të shkojmë tani në Çeki.
Bledar Zajmi është solist të koncert maestër në Orkestrën e Teatrit Kombëtar të Pragës. Ai tregon se si Çekia po përjeton vetë izolimin dhe efektin e mirë që patën masat shtrënguese. Bledi, të përshëndes, çfarë po ndodh në Çeki? Ju jeni në Pragë, në kryeqytetin e shpirtit bohem të Europës. Si mundet të vetë izolohen çekët? Mirëdita Monika, në të vërtetë, nëse nuk do të jetonim në një kohë pandemie, do të ishte një ndjenjë e çuditshme të shikosh Pragën e zbrazët nga turistët dhe nga qytetarët. Është një vetë izolim që ka filluar tashmë nga 9 marsi në bazë të dekretit të qeverisë çeke për masat e rrepta kundrejt koronavirusit. Të gjithë qytetarët janë të vetëdijshëm sepse vetëm qëndrimi në shtëpi mund të bëjë të mundur kalimin e kësaj pandemie. Dhe duhet që të bënin një marrëveshje me veten e tyre që mos të frekuentonin jetën kulturore, takimet me njëri tjetrin. Dhe kështu janë të mbyllura të gjitha teatrot, të gjitha institucionet kulturore, të gjithë veprimtaritë sportive dhe janë të hapura vetëm spitalet dhe qendrat ushqimore. Megjithatë, Çekia nuk po e përjeton atë krizën e rëndë të prekjes të koronavirusit, me sa kemi lexuar këto kohë në shtypjen e huaj, apo jo? Kjo për vetë faktin sepse janë marrë masat që në fillim nga organet kompetente, kështu janë mbyllur të gjitha linjat ajrore dhe toksore me Italinë dhe me vendet që kanë qenë më të prekura nga koronavirusi. Në momentin që flasim në Çeki, kur bëhet fjalë për një popullat rreth 10 milion, më shumë se 10 milion banor, ka 6499 të infektuar, i referohem të dhënave të ditës sotme, të shëruar janë 1174 persona dhe të vdekur janë 173. Dhe sipas këtyre statistikave, organet kompetente në Çeki dhe specialistët kanë marrë vendim për një liberalizim të gjitha këtyre masave në 5 etapa, ku etapa e fundit do të jetë në datën 8 qershor, ku presupozohet në qoftë se gjërat do të shkojnë mirë, të rihapen të gjitha dyqanet e tjera, institucionet kulturore dhe sportive. Kuptoj. Bledi, çfarë bën në këto ditë karantinimi? Çfarë bën Teatri i Madh i Pragës? Ka pushuar muzika në rrugët e bukura të saj, apo jo? Është e vërtet, këtu nuk mund të gjesh më muzikant që luajnë nëpër rrugë ose muzikant profesionistë që luajnë nëpër teatret dhe nëpër salla koncerti. Jemi në një pushim, nuk është pushim, por është një karantinë, një vetë izolim. Por ka dhe mënyrat e tjera këtu në Pragë që ne të gjendemi afër shikuesve tanë që na ndjekin dhe këto janë koncertet tona që ne bëjmë streaming. Domethënë që bëjmë vetëm në rrugë të internetit. Një koncert të tillë do ta kemë së shpejti në fillim të majit dhe gjithashtu Orkestra e Teatrit të Pragës do të zhvillojë do të transmetojë më tepër shfaqje operistike të cilat ne i kemi luajtur në të kaluarën. Mirë. Unë të falenderoj Bledar Zajmi për këtë bisedë që zhvilluam në së bashku e të uroj që në ditën e vazhdim sigurisht karantinimi të lehtësohet akoma dhe më shumë dhe ju të riktheheni muzikës. Faleminderit dhe juve suksese. Mirupafshim. Do të eci më tej. Edhe të moshuarit e Shkodrës mbushën rrugët e qytetit, siç na tha dhe kolegu ynë Klodian Zhivani, deri në orën 11, kur të gjithë të tjerët ishin të izoluar në shtëpi. E ndjekim sërish kolegun ton Klodian Zhivani. Janë këto pamjet që na vijnë nga kameramani ynë dhe kolegu Klodian Zhivani, drejt për drejt nga qyteti i Shkodrës, në fakt në orët e para, kur ka qenë liri dalja, deri në orën 11, ja dhe janë edhe gjyshrit, të cilët kanë dalë për shëtitje në këto rrugë të Shkodrës. Janë pamje që na vijnë nga kameramani ynë atje. Sot kryeministri, në fakt që dje, ka dhënë leje që ata të dilin deri në orën 11 të ditës së sotme, pas këtij orari, do të respektoj sigurisht edhe karantinimi i kësaj grupmoshe, e cila me sa duket ka qenë nga më të prekurat nga emergjenca COVID-19.
Do të shkojmë në një bisedë tjetër tonën. Shqiptarët e kanë zemrën e madhe dhe traditat e një populli shfaqen më shumë se kur në kohë të vështira. Nuk kanë munguar as gjatë kësaj krize aktet e shqiptarëve kudo në botë, të cilët na kanë bërë krenar. Shkojmë në Londër, ku Shaqir Hoda, pronari një restoranti, u dërgon ushqim falas mjekëve të një spitali. Zoti Hoda, përshëndetje, si e ndërmorët këtë nisëm? Si është pritur akti juaj nga komuniteti dhe mjekët britanik? Përshëndetje. Atëherë ne të them drejtën, ne kishim mbyll lokalin nga urdhri që na u dha dhe pas disa javësh menduam që ta hapim, që të bëjmë edhe ne një bamirësi, pse jo, nga vendi këtu ku jetojmë, që të ndihmojmë edhe spitalin dhe kemi ndihmuar edhe policinë, u kemi çuar ushqime edhe policisë të zonës ku jetojmë në Luisham. Si u prit kjo nismë nga komuniteti juaj dhe mjekët britanik, zoti Hoda? Atëherë kur ne herën e parë bëm te policia dhe kur shkon ke policia, ato na pyetën se nga jeni dhe u treguan se e kemi origjinë nga Shqipëria dhe ato ishin shumë të kënaqur dhe na dorë tërkitën dhe ishte një kënaqësi shumë e madhe, sidomos nga unë dhe nga vllai, se ne jemi një biznes familjar që kemi këtu dhe ishim shumë të kënaqur se pse mos ta bëni gjë të mirë dhe ne kemi me origjinë nga Shqipëria. Ju vetë si keni përjetuar momentet ose ditët e karantinimit? Ka qenë shumë momente të vështira, të them drejtën, se jemi familjar me fëmijë dhe kemi dalë, domethënë ka qenë shumë vështirë, por do ta kalojmë edhe ne, pse jo. Siç po e kalojmë, dal nga dalë të gjithë në fakt. Unë falenderoj për këtë bisedë zoti Hoda së bashku e turoj që këto nisma të vazhdojnë edhe në ditët në vazhdim. 1769 viktima numërohen në Turqi nga koronavirusi, ku ka edhe 78.500 raste pozitive. Ne do të lidhemi tani me Stambollin, ku një shqiptare që jeton atje do të na tregojë çfarë masash ka marrë qeveria turke. Përshëndetje Ornela, faleminderit për bisedën. Çfarë po ndodh në Turqi këto ditë? Si që thatë edhe ju, Turqia sot është në ditën e 38, pasi ka deklaruar rastin e parë të infektuar me koronavirus. Numëron sot 78.526 infektuar, të detektuar këto nga 550.000 testet të bëra deri më sot. Jemi në javën e dytë të ndalimit të qarkullimit gjatë fundjavës. Keni pasqyruar edhe në media fundjavën e kaluar, në Turqi janë marrë masa të rrepta gjatë fundjavës, për 40 orët e fundjavës, të cilat kanë shkaktuar dhe reagim në popullat, por këtë fundjavë situata është më e qetë. Gjatë fundjavës kaluar 63 milion banor turq janë mbyllur në shtëpi, kjo besoj që ka dhënë edhe rezultatet e saj. E njëjta situatë do të jetë edhe gjatë kësaj fundjave. Cilat kanë qenë masat që ka marrë qeveria turke? Qeveria turke i ka marrë masat shumë gradualisht, ndryshe nga masat e marra në Shqipëri. Gjatë ditëve të para ka mbyllur vetëm shkollat, mëtej në javën e dytë ka ndaluar qarkullimin e personave mbi 65 vjeç, mëtej mbi 60 vjeç. Në javën e tretë ka ndaluar qarkullimin e personave deri në 20 vjeç. Vetëm në fundjavën e kaluar ka ndaluar qarkullimin e të gjithë popullatës, por vetëm gjatë fundjavës, duke kthyer atë në normalitet ditën e hënë. A keni pasur ndërkohë kontakte me komunitetin shqiptar? A ke mësuar se ka të sëmurë atje? Të them të drejtën, nuk jam në kontakt të drejt me komunitetin shqiptar, duke qenë se dhe impenjimet e mia janë më shumë gjatë kësaj kohe, jam më shumë në kontakt me spitalet, me mjekët për shkak të profesionit tim. Kam shumë kontakt me disa miq që un kam këtu, di që gëzojnë shëndet të mirë, miq shqiptar sigurisht të këtushëm. Nuk jam në dijeni të personave të infektuar, ndër ata të afërmit e mi të komitetit shqiptar që janë në Stamboll. Ornela, unë të falenderoj për këtë bisedë, të urojnë ndërkohë punë të mbarë në vazhdim. Do të lidhemi tani me Athinën, atje na pret kolegu ynë Artur Bibe. Artur, të përshëndes, bilanci më i fundit, si duket Athina sot pas të premte së zezë?
Përshëndetje Monika, zonja Zotrin, janë 109 të vdekurit deri tani në vend. Viktima e fundit ishte një biznesmen tepër i njohur në fushën e industrisë farmaceutike. Ai ka qenë përgjegjësi dhe pronari i një prej kompaneve më të mëdha diagnostikuese në vend, i president prej kompanisë biojatriki. Gjithsesi, situata vazhdon është në kontroll. Në fakt, unë së bashku me operatorin tim ndodhemi këtu në stacionin e dhiodhjave të taksave pra rrugore të Athinës drejt në aksin që lidh Athinën me Korinthin. Pikërisht jemi këtu sepse qeveria ka bërë me dije se do të pengojë këto tenton të largohet pa një arsye serioze drejt zonave rurale. Kjo pasi ideja e qeverisë është që akoma dhe për 15 ditë të ardhshme e gjithë vendi duhet jetë izoluar, të mos ketë lëvizje të pa arsyeshme me qëllim vënje në kontroll të plotë situatës së Covidit dhe pastaj të fillojë gradualisht hapja. Monika. Artur, kemi mësuar se në Greqi u sulmua një televizion me bomba molotov. Si është e vërteta? Në fakt, sulmi shënua sot rreth orës 3 të mëngjesit. Monika, siç edhe ne në vendin tonë dim që media është viktima më e kollajt në rastet e ekstremistëve. Pikërisht televizioni Sky është goditur sot prej ekstremistëve gjatë orës 3 të mëngjesit. 4 persona të panjohur kanë hedhur atyre 3 bomba molotov. Për fat nuk ka patur dëme, gjithsesi akti është një akt terrorist. Ende nuk dihen autor, por televizioni Sky është vënë disa herë në shënjesër të ekstremistëve. Si të atyre majtis dhe të atyre të djathtë. Një ditë më parë, pra dje, jashtë një kishe, një grup fashistësh, në drejtimin e një ish deputetit të agimit të ardh, goditi një ekip filmimit të këtij televizioni dhe në përgjithësi Sky, ajo që është për të thënë është që Sky është një televizion i cili goditet shumë shpejt prej ekstremeve. Jo vetëm Sky në Greqi, po edhe televizionet të tjera goditur prej ekstremistëve në përgjithësi. Gjithsesi, televizioni njoftoi se do të vazhdojë pa trembur punën e tij për informimin e opinionit. Monika. Artur, Bibe, të falenderoj për këtë raportim që na solle edhe për detajet të tjera lidhur me situatën më të fundit nga Covid-19 në Greqi. Do të shkojmë tani në Itali, lidhemi me gazetarin Albania News, Arbër Agaliu. Përshëndetje Arbër, si paraqiten shifrat e fundit atje? Përshëndetje Monika. Në këtë moment që ne po flasim, bëhet e ditur se në Itali aktualisht janë 172.000 pra të infektuarit dhe viktimat janë rreth 22.700. Për sa i përket komunitetit shqiptar, pak a shumë shifrat janë të njëjtat që kemi thënë edhe më parë, rreth 10-12 viktima, nuk është e mundur pra të dim se sa mund të jenë të infektuarit pasi është shumë e vështirë për që të ndajnë këto statistikat e përgjithshme që ne kemi. Komuniteti arbresh, komuniteti arbresh pra vazhdon të jetë i izoluar dhe fatmirësisht nuk kemi ndjeni pra për viktima, thjesht një individ pra i infektuar në autoizolim në Frasnita. Dhe situata është në përmirësim, mund të themi. Megjithatë, Arbër, sot lexova që ka një rritje të numrit të vdekurve krahasimisht me ditët e fundit dhe ulje të prekurve. Po, ka patur një ulje të prekurve, ndërsa përsa i përket viktimave, po, ka patur një rritje shumë e vogël pra rreth shënuar një rritje, po. 50 individ. Po, më shumë në krahasim pra me ditët e më parshme. Ndërkohë, ka një debat të ditë mbi hapjen graduale të disa rajoneve midis tyre, edhe Lombardia. Po, është një debat pra këto ditët e fundit që ka filluar pra në mediat italiane, ku disa rajone si Lombardia dhe Veneto, mos të harrojmë që janë 2 nga rajonet më të goditura pra përsa i përket Covid-19 pra virusit, dhe rajonet tjera që bëjnë në djeni se janë gati pra, si për shembull kampanja me guvernatorin De Luca, janë gati pra të mbyllin kufit e tyre që mos lejon pra një lëvizje masive nga veriu në jug. Dje lexova që ndërkohë edhe shkollat do të mbyten për një afat të gjatë, do vazhdojnë të jenë të mbyllura, apo jo? Atëherë, shkollat bëhet me djeni se mund të vazhdojnë këtë ciklin e mësimeve online edhe vitin pra e ri shkollor nga shtatori e më pas,
por aktualisht do me thënë as se flitet për një hapje të shkollave. Po, kështu thoshte edhe Ministri i Arsimit atje. Ndërkohë, nga kontaktet e vazhdueshme që kemi pasur me shqiptar, si duket situata e tyre, e preke pak më herët? Nuk e di nëse ke pasur kontakte me ta? Të kanë kontaktuar? Ne sot me Albania News Biles, sot në darkë do jemi në lidhje direkte me shoqatën e avokatëve pra shqiptar në Itali, me cilët do debatojmë edhe mbi këto çështje përsa i përket riadesimit etj. Unë mbrëma, par mbrëm, nuk kujtoj mirë, besoj par mbrëm, jam kontaktuar personalisht nga një bashkëdhetar pra që gjendet për shembull në Brindisi, ka pasar në Itali si turist dhe ka ngel pra në shtetin italian dhe aktualisht po jeton makinë, sepse nuk ka mundësi para nga një anë ekonomike dhe nuk është e mundur pra kjo lidhja me traget midis Italisë dhe Shqipërisë. Dhe ka shumë raste të tjera, sepse mjafton të mendojmë për shembull për sa i përket moshuarve që kanë ngelur o këtej ose në Shqipëri dhe kanë nevojë pra për një ndihmë sidomos shëndetësore, sepse janë lidhur me sistemin shëndetësor italian. Arbur, unë falenderoj për këtë shtjellim të situatës, emergjenca COVID-19 dhe në rast të parë të them të ruhesh për mëtej. Shumë faleminderit. Të nderuar teleshikues, kemi përfunduar këtu pjesën e dytë të maratonës son, pas pak me një herë së bashku.
Rikthehemi sërish. Jo frikë nga pandemia, por shpresë. Ky është mesazhi që kryepiskopi Anastas përcolli për të gjithë besimtarët ortodoks në prag të festës së Pashkës. Pashkët e mbar vlezër dhe motra. Befashishe dhe shkëteshimit që shkaktoi kjo pandemi, leti kundërveme të mospashurit frike, që na fal Krishti i kryqëzuar dhe i ngjallur. Një mospashje frike plot me paqe dhe solidaritet. Si vjet nuk do të mund ta transmetojmë dritën e ngjalljes nga njëra labadhe të tjetra. Le të transmetojmë dritën e shpresës dhe të mospashjes frike që na fal Krishti nga njëra zemër të tjetra. Krishti u ngjall. Do të shkojmë tani në Pogradec, Dorela Çule na pret në një kishë atje. Përshëndetje Dorela, si po zhvillohen ritet le të themi besimtarëve ortodoks pa ekzistencën apo qenin e tyre pranë? Përshëndetje, mira besimtarë ortodoks presin mesnatën e sotme për të kremtuar ngjalljen e Krishtit. Është një prej momenteve më të rëndësishme të kalendarit ortodoks, por ashtu si kundër në Korçë, Pogradec edhe në gjithë Shqipërinë, shërbesat fetare kryhen me dyert të mbyllura. Edhe mesnatën e sotme në këtë kishë, por edhe në të gjitha kishat e tjera, shërbesa do të kryhet me dyert të mbyllura dhe besimtarët nuk do të kenë mundësinë që të marrin dritën e ngjalljes. Është pikërisht tendenzja e qërinjve njëri pas tjetrit që kryhet çdo vit në mesnatën e së shtunës. Do të jenë të gjithë duke qëndruar në shtëpitë e tyre, ndërsa i paraprin festimeve të ditës së nesërme, drekës tradicionale të Pashkës, e cila zhvillohet në familje. Sikundër mund ta shohim edhe nga pamjet, edhe kisha këtu në Pogradec është e mbyllur, pra të gjitha institucionet fetare vijojnë të vazhdojnë, le të themi, aktivitetin apo rutinën e tyre të kësaj jave të madhe kremtimi, duke lënë jashtë besimtarët të cilët e kanë të pamundur të drejtohen atyre. Ajo që është përcjellë dhe është ndoshta më e rëndësishme është mesazhi i të gjithë klerikëve të cilët kanë mbështetur besimtarët që këtë herë të festojnë ndoshta ndryshe, por të mos humbasin shpresën dhe besimin. Dhe në këto kushte që sapo i përshkrove, si ndihen ata? Emocionalisht, me që nuk shkojnë në kishë. Ne kemi kontaktuar, patjetër, ne kemi kontaktuar me shumë besimtar edhe një ditë më parë. Në Korçë kanë qenë të shumtë ata që ju drejtuan kishës, pavarësisht se ajo ka qenë e mbyllur dhe sigurisht për ta ka qenë ndoshta një moment i vështirë që nuk e kanë ndjerë ndër vite dhe pikërisht mundësia për të mos hyrë në kishë për besimtar të shumtë ka qenë e vështirë emocionalisht. Shumë prej tyre kanë konsideruar një detyrim që të shkonin dhe kanë zgjedhur mes të bërit pazareve dhe të shkuarit në kishë të bëjnë këtë të fundit, sepse për besimtarët ortodoks, si kundër e thash, është një prej festave më të rëndësishme, por edhe momenteve më të rëndësishme të gjithë vitit ortodoks. Mirë, Dorela Çule, falenderoj për këtë përshkrim të situatës sa i përket pritjes të festës së Pashkës nga besimtarët ortodoks në qytetin e Pogradecit. Në Finland ka vetëm 82 të vdekur, ndërsa dal nga dal po lehtësohen masat izoluese. Ne do të lidhemi tani me një futbollist shqiptar nga Maqedonia e Veriut, i cili jeton në Helsinki. Përshëndetje Ferhan Hasani, si është situata në Finland? Përshëndetje. Nuk kam shumë informacione se edhe nuk e kuptoj gjuhën e këtyre, mirë po njerëzit mund të lëvizin, nuk janë marrë masa të rrepta si në Shqipëri ose Maqedoni. Njerëzit mund të dalin jashtë, mirë po nuk mund të grumbullohen më shumë se 4-5 veta. Kështu që jeta është e lirë, mirë po gjërat, restorantet, të gjërat vetëm nuk mund të hysh mrena vetëm nëpërmjet delivery. Në fakt, tek vendet nordike ne kemi lexuar që masat nuk kanë qenë kaq shtrënguese. Megjithatë, flasim për aktivitetin tuaj. Skuadra juaj ka ndaluar aktivitetin apo jo? Si stërviteni momentalisht dhe kur mendohet të nisë futbolli sërish atje? Po, është vërtet, jemi jashtë afër 4 javë dhe stërvitemi individualisht. Shpresojmë për javës tjetër të fillojmë me grupe të vogla, ashtu siç i kemi informacione nëse gjithçka shkon mirë deri këtë moment që është situata. Por nëse vështirësohet gjendja, atëherë do vazhdohet në këtë mënyrë të mos ketë
seancës stërvitore edhe për nuk e di edhe për sa gjatë kohë. Po, Ferhan Hasani, unë të falenderoj për këtë bisedë që bëm së bashku edhe për kohën tuaj sigurisht. Ne do të shkojmë tani në Gjirokastër, aty na pret Kristina Fidhi, ka diçka për të na informuar lidhur me ata që vinë pra nga Greqia dhe karantinohen në një nga hotelet aty pranë. Kristina, linja për juve. Po, Monika, kemi një president të ri ditët e fundit, kemi emigrantë shqiptarë që në pretendimin e mungesës së mjeteve financiare kalojnë kufirin e gjelbër mes Shqipërisë dhe Greqisë dhe ndalohen nga policia dhe e bëjnë në hyrje në Shqipëri, jo zyrtarisht, por ilegalisht në këtë formë dhe për pasojë ata nuk pranojnë që të karantinohen në hotele. Para pak ditësh, Komisioni i Koordinimit të kësaj situate në Gjirokastër vendosi karantinimin e tyre në ambiente publike, por ambientet publike si konviktet përcaktuara për ta u vlerësuan si jashtë standardit prej ekipeve shëndetësore dhe nuk u lejua karantinimi i tyre në këto mjedise dhe duket se do të jetë pamundur edhe për ditët në vijim nëse do të kemi fluks të tillë. 11 persona që mbërritën që prej ditës së djeshme deri sot në mëngjes janë karantinuar në një hotel në brendësi të qytetit të Gjirokastrës, pra kemi një tendencë për t'i përfshirë brenda qyteteve tani, pasi hotelet për gjatë rrugëve nacionale nuk kanë më kapacitete. Janë 11 persona të tjerë që janë vendosur po dje dhe sot në Tepelen edhe në Përmet, në të njëjtën situatë, pasi ambientet publike nuk mund të përdoren më. Këta persona pritet që të suportohen me fonde shtetërore për të siguruar ushqimin edhe për të siguruar edhe ndihmën mjekësore, ndërsa testime janë kryer vetëm për një pjesë të tyre, pasi nuk është vlerësuar që situata ka qenë e rrezikshme. Megjithatë, pritet që të kemi fluks të emigrantëve, të cilët tentojnë që të hyjnë tashmë në territorin shqiptar. Në ditët në vazhdim do të kemi sigurisht fluks të emigrantësh, po? Ke diçka për shtuar? Kam për të shtuar këtë gjë që është pothuajse e pamundur që të akomodohen në mjedise publike dhe më shumë hotele do të duhet të vijnë në dispozicion dhe këto në fakt do të gjenden brenda qyteteve dhe jo më në aksjet nacionale siç u pretendua në fillim. E kuptoj. Kristina Fidhi, unë falenderoj për këtë raport që përcolle lidhur me situatën më të fundur mbi mbërritjen e emigrantëve shqiptar nga Greqia. Por si është bilanci i Covid-19 në të gjithë botën? Deri më tani janë shënuar 150.000 viktima dhe 3.5 milion janë të prekur. E ndjekim. Koronavirusi ka shkaktuar deri më tani më shumë se 3.5 milion raste dhe 154.000 viktima në të gjithë botën. Sipas shifrave të prezantuara nga Universiteti John Hopkins, klasifikimi sheh Shtetet e Bashkuara të Amerikës si vendi më i goditur me 37.000 viktima dhe 700.000 raste. Në 24 orët e fundit, viktimat e regjistruar atje kanë qenë 3.856. Pasojnë Italia me 22.700 viktima dhe 170.000 raste dhe Spanja me 20.000 viktima dhe 190.000 raste. Në Britaninë e Madhe numri i viktimave ka shkuar në 14.576 me 847.000 viktima të reja të raportuara në spitale, ndërsa në Gjermani rastet e konfirmuara janë rritur me 3.609 në 24 orët e fundit, për një total prej rreth 137.429. Në një ditë janë regjistruar 242 viktima, duke çuar totalin që nga fillimi i pandemisë në rreth 4.110. Ndërkohë presidenti amerikan Donald Trump parashikon se në vend viktimat e koronavirusit do të jenë në total 60 deri në 65.000. Janë shumë më pak se nga ato që ishin parashikuar, ka thënë ai, duke kujtuar se më herët flitej për një pritshmëri prej rreth 100.000 deri në 240.000 viktimash. Numri i rasteve të koronavirusit po rritet edhe në Amerikën Latine, ku numërohen 90.059 të infektuar, nga të cilët 4.247 kanë humbur jetën. Në vetëm 3 ditë rajoni ka kaluar nga 80.000 të infektuar në 3.300 viktima në bilancin e fundit. Brazili vazhdon të jetë vendi i parë amerikan në jugor për sa i takon numrit të rasteve dhe viktimave, duke regjistruar 1/3 e rasteve pozitive në Amerikën Latine, ose rreth 32.682 dhe gjysmën e viktimave 2.141, e ndërsa numri i viktimave në të gjithë globin vazhdon të rritet shpejt, më shumë se 4.5 miliard njerëz janë në izolim në përpjekje për të ngadalësuar pandeminë. Mirë, do të lidhemi tani me Anila Hoxhën, ajo ka diçka të re për të raportuar, është në klinikën numër 1 në Tiranë. Të përshëndes, Anila?
Përshëndetje, ne jemi këtu me zotin Ilirian Draçi, të cilin do ta pyesim se duke qenë se kjo është qendra më e madhe që mbulon 12 qendra shëndetësore në Tiranë, do ta pyesim zotin Draçi se me çfarë patologjish i dërgojnë mjekët e familjes qytetarët në këtë qendër që konsiderohet më e madhja në kryeqytet. Zotin Draçi, faleminderit. Me çfarë patologjisë i dërgojnë mjekët e familjes qytetarët për të kryer analizat e mëtejshme në këtë qendër? Po, tek neve mbulojnë 12 qendra shëndetësore. Neve jemi sistem i specialiteteve, kemi pothuaj të gjitha kabinetet në gatishmëri të plot që s'kan pushu asnjë ditë me diturne dhe janë një numër i madh sëmundjesh që i dërgojnë, si duke filluar që nga kardiologjia, nga infeksionet, nga problemet e veshkave, nga problemet endokrinologjike. Por më së shumti me çfarë patologjish janë të prekur? Po, mjekët e familjes janë specialitetet kryesore që janë tek neve që fillon që nga neurologjia, endokrinologjia, reumatologjia, imazheria që është nga më modernet. Pastaj me radhë fillojnë infeksionet, gastrohepatologjia, ka shumë specialitete me radhë. Neurologjia dhe problemet e zemrës janë kryesore? Neve problemet e zemrës i kemi vetëm mbulojmë fshatin, të tjerë i mbulojmë mjekët e familjes, se ka kardiologën për familje, po mbulojmë specialitetet e tjera të gjitha. A ka rezultojnë mjek të prekur nga Covid pozitiv në këtë qendër? Fatmirësisht jo, sepse këtu neve që në fillim në thënë morëm masa drastike, nuk e mbillëm asnjë ditë poliklinikën, përdorëm me një kujdes të madh që në futjen e pacientëve, në kontrollin që na vinin nga mjekët e familjes. Të gjithë mjekët e familjes u dham numrat e telefonit të specialistëve, ne kemi gati 90 punonjës, dhe ata sistemi komunikimit që na dërgojnë sëmurë, neve mirrim dhe një të dhënë para prake të cilin e kontrollonin poshtë, siç e pat me termometër, me disinfektim e gjitha, patëm 5 raste të dyshuara, të cilët u kapën gjatë mjekëve në vizitë, falë dhe bashkëpunimit të shkëlqyer të epidemiologëve që kemi neve, me njëherë u morëm tamponin, i denoncuam, i unoqëm vatrën dhe na dolën negativ. Për këtë jam shumë i gëzuar që asnjë punonjës deri tani nuk është i prekur, bëm dhe 3 punonjës në sistem karantine që kishin kontakt me këta sëmurë veç disinfektimit dhe na dolën negativ. E qartë, vazhdojnë karantinën 3 punonjësit? Jo, marruan. Po ndërkohë, po shikoj që keni marrë maska shtesë për stafin, për çfarë shkaku? Janë disa specialitete që megjithatë sistemi do hapet tani më gjerë i referimit që janë direkt shumë afër, që janë okulistët, otojatrit, janë specialitete që janë imazheria, që janë shumë direkt me të sëmundjen dhe shumë afër me të. Nuk një okulist direkt, qoftë bën një ndërhyrje për një trup të huaj, për shumë dhe shumë afër, që veç maskave dhe doreze që kemi dhënë tjera gjërat, u dhamë sa masa të tjera mbrojtëse, që këta të jenë garantuar. Ju falenderoj. Po Monika? Anila, të falenderoj për këtë bisedë që përcollim me mjeku në studio. Jemi në luftë, nderuar teleshikues, jemi në një luftë që prej datës 8 mars, e periudha e karantinimit prej 40 ditësh ka kaluar, megjithatë masat vazhdojnë, megjithse nuk janë fort shtrënguese. Ndërkohë jemi të izoluar prej 6 dhjetorësh deri të hënën në mëngjes. Sidorela Gjoni është duke përshkuar me automjetin e Top Channel, një rrugtim në rrugët e Tiranës, dhe do ta tregoj se si po respektohen masat e mbajtura lidhur me vetë izolimin, pra karantinimin e qytetarëve të Tiranës. Dorela, të përshëndes. Përshëndetje edhe njëherë tjetër Monika, në fakt ndodhem në një nga zonat me shumë trafik në një ditë të zakonshme, siç është zona 21 dhjetorit apo edhe rruga që do të përshkojmë së bashku deri tek Myslimshyri. Dua të theksoj që ashtu siç tani më dihet, ky është izolimi të paktën nga ana kohore më i gjatë, pra do të për rreth 60 orë të gjithë shqiptarët duhet të qëndrojnë në shtëpi dhe të vetmit të cilët kanë pasur pak privilegjin që ditën e sotme deri në orën 11, ashtu siç thamë edhe më herët, kanë qenë të moshuarit, pra mosha e tretë, të cilët në të gjithë Shqipërinë kanë pasur mundësinë të dalin nga shtëpitë e tyre dhe të përfitojnë që pas kaq shumë ditëve izolimi për rreth një muaj për ta të kishte hapësirë dhe të shijonin qytetet në të cilat jetojnë. Ajo që vlen për të theksuar është se vijojnë gjatë këtyre 2 ditëve izolimi total, mjekët, infermierët të kenë lirin pra të vijojnë punën e tyre normalisht, forcat e armatosura gjithashtu, policia bashkiake apo policia e shtetit dhe mediat. Sigurisht është një grup që është bërë me dije edhe më parë, që nuk i përket pjesës tjetër të qytetarëve që duhet të qëndrojnë në shtëpi dhe puna e tyre vazhdon, sidomos stafi mjekësor që nuk është ndalur për asnjë moment dhe është diçka tepër normale në këtë periudhë pandemie. Ajo që vlen për tu theksuar dhe duar trokitur dhe falenderuar është që
qytetarët po tregohen të ndërgjegjshëm, po i përgjigjen thirrjeve të qeverisë për të qëndruar në shtëpi dhe po qëndrojnë të izoluar ashtu siç e kërkon pikërisht rregulli dhe kjo periudhë e vështirë. Po të vini re mendimën e operatorit Denjan Sevi, të gjithë po qëndrojnë në shtëpi edhe në zonat ku ka pasur zakonisht më tepër se kur lëvizje, siç e pam edhe së bashku në zonën e 21 dhjetorit, që është një nga zonat më të frekuentuara dhe më me trafik në një ditë të zakon, të gjithë po qëndrojnë në shtëpi, por po ashtu e gjithë Tirana po qëndron e izoluar në mënyrë që t'i përgjigjen pozitivisht dhe thirrjeve të qeverisë, po mbi të gjitha po e bëjnë për veten e tyre, pasi sa më shumë të qëndrojmë në shtëpi e sa më shumë t'i përgjigjemi me ndërgjegjësim këtyre thirrjeve, aq më shpejt do të jetë dita kur do të kemi ndoshta 0 raste të reja me COVID-19. Po, në fakt, Drejla, kjo është e vërtetë se me çvëre nga fundjavat e kaluara, nëse kemi parë së bashku shkelje, le të themi, të disa rregullave, sot po shoh nëpërmjet kameras Top Channel sigurisht dhe rrugtimit tënd që nuk po shoh asnjë qytetar në rrugë, madje as me biçikletë. Kjo është e vërtet, në fakt, ajo që më bëri përshtypje më herës është të tregova është që të moshuarit ishin tepër strikt dhe në orën 10:30 nxitonin për të shkuar në shtëpitë e tyre sepse donin që të ishin në shtëpi në orën 11 kur ishte vendosur dhe limiti nga kryeministri Rama, pasi dëshirojnë që në ditët në vijim të kenë edhe një lëshim tjetër për ditë të tjera lirie, siç i quanin ata, në mënyrë që të dilin nga shtëpitë e tyre dhe nga izolimi. Dhe duket se këtë gjë po e bëjnë edhe qytetarët e tjerë, jo vetëm të moshuarit, po tregohen të kujdesshëm, po respektojnë rregullat në mënyrë që të kenë lëshime të tjera ditësh ku do t'u lejohet të dalin nga izolimi. Ajo që vlen për t'u theksuar është ndërgjegjësimi, po e kuptojnë që qëndrimi në shtëpi do të thotë që fundi i virusit paktën në shtetin ton do të jetë më pranë dhe siç e tham, ajo dita që të gjithë presim që të kemi një ditë me 0 raste të reja nga testet që po bëhen ditë pas dite. Të gjithë qytetarët po përgjigjen pozitivisht, ndryshe nga fundjavat e tjera siç theksove edhe ti, nuk ka qytetar të pabindur, ata të cilët po frekuentojnë qytetin dhe po dalin nga izolimi, janë ata të cilët lejohen të vijojnë punën e tyre. Një grup shumë i vogël, pra stafi mjekësor, media, policia e shtetit, forcat armatosura dhe policia bashkiake. Sidorila Gjoni, unë të falenderoj për këtë rrugtim që kryve së bashku me ekipin e Top Channel në rrugët e Tiranës dhe për shkrimin e situatës në mënyrë të detajuar. Do të kemi sërish lidhje të tjera së bashku për informacione të tjera. Rikthehemi në studio. Dje për herë të parë premtja e zezë në Greqi u kremtua pa besimtar. Do të lidhemi tani me Aleksandër Markun të na flasë për këtë dhe masat që po merr qeveria. Aleksandër, të përshëndes. Sa ka shkuar numri i viktimave së pari? Po, ju përshëndes edhe unë nga Selaniku. Monika, sot kishim edhe një viktim në orët e para të mëngjesit, çka ka çuar numrin e viktimave në 109, ndërkohë që siç e thatë edhe ju, për herë të parë besimtarët ortodoks këtu në Greqi përjetuan një pashk krejtësisht ndryshe. Flasim për një pashk me kishat me dyert të mbyllura, me epitafin që sillej në ambientet brenda kishave vetëm nga klerikët, ndërsa kambanat binin në mënyrë të dhimbshme jashtë dhe vetëm disa besimtarë që ndisnin qirin në oborret e kishave. Kjo ka qenë një pamje surreale, një pamje e paparë ndonjëherë në Greqi, një pamje përjetuar nga qindra mira besimtar ortodoks për të premten e zezë. Ndërsa sot ajo që vihet re është dyndja e njerëzve në tregjet dhe në supermarkete për të bërë blerjet e orës së fundit. Ajo që vihet re vetëset, siç përmendin të gjitha mediat në këtë orë, është mungesa e kecit apo e qingjit, është ajo dreka tradicionale e Pashkës dhe kjo për arsye të koronavirusit, sepse janë ndalur ose janë penguar në shumë raste ardhjet e mishrave nga Rumania dhe nga vendet ballkanike, siç ndodh zakonisht çdo vit në rastin e Pashkëve. Gjithashtu ka pasur shumë pak shkelje të ligjit për sa i përket edhe daljeve, se siç dihet është ndaluar që prej ditës së djeshme shkuarja në miqt apo dashamirës për të festuar Pashkën, gjithashtu edhe për të shkuar te kishat, siç e tham, të gjitha ato fetaret, ceremonitë fetare janë zhvilluar vetëm nga priftërinjt dhe nuk kanë marrë pjesë besimtarët. Ka pasur vetëse disa raste, kishim një rast në një kishë të Atinës ku edhe një grup i nazistëve të artë ka protestuar për ndalimin e ceremonive fetare dhe ka pasur dhe arestime madje në mbrëmjen e së premtes, por në përgjithësi grekët kanë respektuar rregullat.
Sa i përket masave të qeverisë, po. Masave të qeverisë. Autoritetet kanë thënë se nuk do të ketë zbutje të masave, të paktën deri në fund të prillit, do të ketë kthim në normalitet, theksojnë ato, vetëm në rast se do të kemi një vaksinë, pra do të shkojmë të paktën në muajt e parë, duke parë dhe ecurinë e shpërndarjes së rasteve, me këto rregulla, me këto përkufizime televizive. Kryeministri Mitsotakis në një intervistë për gazetën Katimirini ditën e sotme ka thënë se vërtet ky vit do të jetë viti i recensionit, por në vitin 2021 do të kemi një vit të zhvillimit dhe duhet në këtë situatë të jashtëzakonshme, jo vetëm për Greqinë, por për të gjithë njerëzimin, të kemi dashuri dhe humanizëm për njerëzit. Gjithashtu, kthim në normalitet, siç e tham, edhe kryeministri Mitsotakis e përmend këtë, do të kemi vetëm kur të dalë vaksina. Ndërkohë, Aleksandër, ministri grek i turizmit ka bërë një deklaratë dje, po lexoja, se le ta shpëtojmë turizmin, pavarësisht se presidentja e Komisionit Evropian ka thënë që mos prenotoni pushime jashtë, duke ditur që Greqia pret shumë turist, apo jo. Si do ta shpëtoj Greqinë ministri i turizmit? Ministri i Turizmit. Po, është një deklaratë e bërë shpesh nga autoritetet politike, nga qarqet politike të mësakt, dhe dje ka përmendur dhe Ministri i Turizmit, duke i theksuar atë turizmin vendas. Le të njohim Greqinë, atë që është ende në Shqipëri nga kryeministri Rama për shtetasit shqiptar, edhe në Greqi thuajse e njëjta gjë, që kur u mor vesh që Ursula von der Leyen ju ka thënë europianëve dhe shumë kryeministra europian, ju thon shtetasve të tyre që sa i përket pushimeve si vjet le të jenë të kufizuar se ato edhe mund të mos bëhen nga një shtet tek shteti tjetër, edhe në Greqi ndodh e njëjta gjë. Shtyhen qytetarët grek të ndihmojnë, si të thuash, në turizmin vendas. Ky do të jetë të paktën ai shpëtim, nëse mund të quhet shpëtim përballë asaj vale recensioni që vjen këtu, siç kemi theksuar dhe në lidhjet tona të mëparshme. Autoritetet greke thonë se recensioni mund të shkojë nga 5 po deri në 15% si vjet. Nga ana tjetër, edhe një lajm tjetër, Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë ofruar Greqisë $500.000 ndihmë humanitare për mbështetjen e emigrantëve në kuadër të koronavirusit, apo jo? Po, është kjo një prej ndihmave të shumta që kanë mbërritur jo vetëm nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe nga Bashkimi Evropian. Kjo ishte të paktën ndihma e fundit që ka ardhur, ndërsa sot si lajm i parë në të gjitha mediat luan ajo përcjellja e 50 të miturve, se flasim Greqia ka në kampet e refugjatëve shumë të mitur, të pashoqëruar, të cilët kanë shkuar sot drejt Gjermanisë, ndërsa dje janë përcjell 20 të mitur refugjatë, kryesisht nga Afganistani dhe nga Siria, drejt Luksemburgut. Aleksandër Marku, të falenderoj për gjithçka folëm së bashku në studio. Të nderuar televizionistë, kemi përfunduar këtu pjesën e tretë të kësaj maratone, do të jemi sërish pas pak së bashku.
Jemi rikthyer sërish. Akademia e Shkencave e Shqipërisë, Akademia e Shkencave dhe Arteve e Kosovës dhe Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit në Shqipëri kanë dalë dje në një deklaratë publike ku kërkojnë që pavarësisht krizës ekonomike, bashkëpunimi e komunikimi ndërkulturor, ndërshkencor nuk duhet të apësojnë siç kanë mësuar gjithnjë në rrethana krizash. Por çfarë thuhet më tej në këtë deklaratë dhe çfarë sugjerojnë vetë hartuesit e kësaj deklarate? Ne kemi sot në një bisedë Alda Bardylin, drejtoren e Qendrës së Librit. Alda, të përshëndes. Çfarë është kjo deklaratë në kuadrin e kësaj pandemie? Kujt i drejtohet dhe çfarë kërkojnë studiuesit? Përshëndetje Monika, shoqëritë e sotme janë të vendosura përballë një rreziku i cili bën ato të reflektojnë se sa të rëndësishme janë përfatet e një vendi, mendoj shkenca, kultura, artet, komunikimi. Këto janë kohë që kërkojnë sa më shumë zëra, ndaj dhe deklarata e përbashkët e bërë publike dje e Akademisë së Shkencave të Kosovës dhe Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, bashkë me Qendrën Kombëtare të Librit dhe Leximit, besoj që erdhi si një reagim i natyrshëm, si një ftesë për opinionin publik, sidomos për atë kulturor, që këto kohë as pak të zakonshme për shoqëritë tona, ti mbështesim tek vlerat tona më të mira identitare duke i zhvilluar ato. Këto kohë mendoj që janë kohë kur kultura nuk duhet ta humbi atë çfarë është shumë e qëndrueshme për të. Funksionin e saj emancipues, ku kërkimi shkencor apo mendimi shqip duhet të ngrihen në nivele të tyre më të mira për të ndaluar atë çfarë mendoj që do të ishte fatale për të vende të vogla si Shqipëria apo Kosova, që quhet erozioni intelektual. Ju si Qendër Libri keni marrë një nismë, Libri i karantinës. Është një konkurs i shpallur nga ju, me që dihet që vepra më të mira botërore, të letërsisë botërore janë shkruar pikërisht në kohë izolimi, apo jo? Në fakt, vetë procesi të shkruarit apo vetë tryeza e punës e një shkrimtari gjithmonë i ngjan karantinës. Procesi i punës është i lidhur me vetmi në një farë mënyre, por Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit e ndodhur ashtu si gjitha institucionet përballë kushteve të reja të komunikimit, krijoi konkursin Libri Karantinës, duke menduar që ky konkurs jo vetëm do të mbështesë autorët edhe shkrimtarët edhe do të japi një hovë të ri letërsisë shqipe, por edhe do të na nxjerrë në fund të kësaj historie me dy vepra fituese, dy vepra që do të votohen nga qendra, që do të plotësojnë atë bibliotekën e letërsisë bashkëkohore shqipe. Mendoj që ky konkurs nga ana tjetër vjen edhe si një formë për të zhvilluar apo për të shtyrë atë dialogun që është shumë i nevojshëm për këtë kohë. Dhe është shumë mirë që ne ta shohim se si ky dialog që e prodhojnë këto kohë të vështira, le të themi, do të perceptohet nga pjesa më e ndjeshme shoqërisë, siç janë shkrimtarët edhe artistët. Konkursi do të kryesohet nga Virgjil Muçi, i cili është një emër i njohur në fushën e letrave dhe në përbërjet të tij janë profesor të letërsisë, studiues, shkrimtar. Unë kam shumë besim që kjo iniciativë e qendrës do të mbajë gjallë edhe atë debatin publik që është shumë i nevojshëm për të mbajtur edhe për të qenë efektiv në këto kohë të vështira. Jo vetëm Alda, por do të prodhojë dhe vepra në shqip. Ne kemi një mungesë dhe le të themi këtë, një problem në letërsinë shqipe, nuk kemi shumë vepra të autorëve shqiptar. Krahasimisht me ata që vinë, me ata të huaj. Ka pasur editoria shqiptare për vitesh, ka pasur në fokus ndoshta më shumë autorin e huaj, ndoshta edhe për një lloj krize të natyrshme që ka kaluar letërsia shqipe pas viteve 90, një krizë e cila është shoqëruar dhe është reflektuar në veprat e shkruara përgjatë kësaj periudhe. Megjithatë, edhe pse ka qenë kjo krizë, letërsia bashkëkohore shqipe ka pasur zhvillime shumë interesante dhe emra që kanë iluminuar edhe mund të qëndrojnë shumë mirë në tregun bashkëkohor të librit. Mendoj që ky konkurs edhe nismat e qendrës të orientuara nga libri shqip, mendoj që janë një iniciativë e cila do t'i motivojë edhe do t'i vendosi shkrimtarët që ndoshta dhe ato vepra që i kanë nisur, që mund të kenë kohë që i mbajnë në sertaret e tyre të punës, t'i zhvillojnë edhe t'i sjellin në këtë konkurs. Alda Bardylit, falenderoj për bisedën edhe për gjithçka të re që po ndërmerr si nismë Qendra e Librit, por jo vetëm. Faleminderit, Monika. Do të shkojmë tani në Tokyo të Japonisë me sipërmarrës shqiptar nga Kosova, Miki Haxhi Islami, i cili jeton atje që nga viti 2003. Përshëndetje zoti Haxhi Islami që jeni sot me ne, unë të ju falenderoj sigurisht. Si është situata në Japoni? Si po e përjetoni ju atje? Përshëndetje të juve atje nga Tokyo. Situata këtu nuk është ndoshta aq e keqe në krahasim me çka po shohim në Evropë dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por është në keqësi me sipër. Edhe pse masat e jashtëzakonshme janë ndërmarrë,
ka mjaft vrima ndoshta në rregullat që duhet të aplikohen, shkaku që kushtetuta e këtij vendi nuk e ndalon. Faktikisht nuk ka drejt të ndalojë edhe lëvizjen e lirë apo transportin e do gjëra tjera, kështu që kryeministri i Japonisë zotri Abe e sheh pakësi të vështirë që t'i merr masat pak marrëpsisht. Mirë po ana pozitive e kësaj është që shkaku që japonezët i përcjellin këshillat e qeverisë si urdhër e jo vetëm si këshill, atëherë normalisht që shihet edhe qarkullimi është dukshëm zvogluar gjatë këtyre ditëve të fundit, po në anën tjetër është përparësi këtu që janë që kultura e bartjes së maskës është në nivele të lartë me dekada të tëra, edhe plus përshëndetja njerëzve mes veti normalisht nuk ka të bëjë me kontakt direkt njëri me tjetrin. Për këto arsye po shpresojmë që ndoshta ne nuk do ta përjetojmë një situatë të ngjashme me Evropën dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe pse mediat flasin shumë që me të vërtetë ka mundësi që situata të përkeqësohet në një shkallë tepër të lartë. Po mbesim me shpresë që nuk do të ndodhë. Zoti Haxhi Islami, ju jeni një promovues gjithashtu i kulturës shqiptare në Japoni. Si ka ndryshuar aktiviteti juaj në këto kohë pandemie? Fatkeqësisht gjithçka është paralizuar. Këtu situata ka filluar shumë më herët ndoshta se sa në vende tjera, se kishim rastin me anijen lundruese në Yokohama, ku princes si e paternin anija lundruese nuk po më kujtohet tani, mirë po kishim rast të para të koronavirusit aty. Diamond Princess, po, edhe që atëherë qeveria japoneze ndërhyri me njëherë, i mbylli shkollat edhe i mbylli gjitha aktivitetet kulturore që janë këtu dhe gjitha ato aktivitete sportive. Menduam që me të vërtet Japonia është duke ndërmarrë masat e para dhe më të forta në mbar botën, mirë po pas një kohë ato masa pakës u relaksuan. Sidoqoftë, unë edhe shumë të tjerë i kemi përcjell ato këshilla, edhe kështu që i kemi ndërprer çfarë do aktiviteti edhe punojmë nga shtëpia që gati plot 2 muaj. Nuk ka shumë aktivitete, po miqtë tonë shqiptarë çka do që jemi këtu dhe pse jemi shumë pak, jemi diku rreth 100, me sa unë e di, gjithë janë mirë, edhe besim komunikojmë kur pas kohë. Gjithçka të shkojë mbare mirë të gjithë dhe të keni një shëndet të plotë në vazhdim. Zoti Haxhi Islami, unë ju falenderoj për këtë bisedë drejt për drejt nga Tokyo. Presidenti Amerikan Donald Trump tha se disa shtete duhet të hapen me mesazhet që ai përcjell mbështet protestat kundër masave kufizuese. Presidenti Donald Trump ka mbrojtur postimet e tij në Twitter me të cilat ai dukej se mbështeste protestat kundër masave të rrepta kufizuese në disa shtete amerikane. Në konferencën e tij për shtyp të së premtes, ai tha se disa masa të marra në Minnesota, Michigan dhe Virginia kanë qenë shumë të ashpra. Më herët ai shkruante në një seri postimesh: lironi Minnesotën, lironi Michiganin dhe më pas lironi Virginian. Kufizime që përfshin urdhrat për të qëndruar në shtëpi janë të nevojshme për të ngadalësuar përhapjen e koronavirusit, por protestuesit thonë se ato po dëmtojnë qytetarët duke kufizuar lëvizjen në një shkallë të arsyeshme dhe duke mbytur aktivitetin ekonomik. 3 shtete të cilave presidenti u referua në postimet e tij në Twitter drejtohen të gjitha nga guvernatorë demokrat. Demonstratat në të cilat i kërkohet autoriteteve të jepet fund kufizimeve u regjistruan në Michigan, Ohio, Karolinën e Veriut, Minnesota, Utah, Virginia dhe Kentucky, por Trump nuk përmendi Ohio dhe Utah, që kanë guvernator republikan. Komentet e tij vijnë ndërsa Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë regjistruar numrin më të lartë të viktimave nga koronavirusi, një ditë të vetme plot 4591. Rritja mund të ketë ndodhur edhe sepse Universiteti John Hopkins, që regjistron të dhënat, filloi të përfshinte në bilans viktimat me një shkak të mundshëm të lidhur me COVID-19. SBA ka numrin më të lartë të rasteve dhe viktimave në botë, me rreth 700.000 të infektuar dhe mbi 36.000 viktima. Në Kanada, koronavirusi ka marrë 1310 jetë njerëzish dhe 32.000 të infektuar. Do të lidhemi me Toronton, ku na pret një koleg gazetar, Adi Shkëmbi. Adi, përshëndetje dhe faleminderit që pranuat këtë bisedë. Si po e përballon Kanadaja situatën? Përshëndetje. Në Kanada, prej disa ditësh, vazhdon që të jetë kjo gjendja e jashtëzakonshme, thuajse në të gjitha provincat. Numrat e fundit zyrtar sigurisht janë në rritje, por një rritje
jo shumë e madhe, duhet thënë. Për momentin që flasim, jemi diku te 31.900 raste të konfirmuara me këtë epidemi dhe nga të cilat 1.300 janë të vdekur. Në 24 orët e fundit janë shënuar diku te 118 raste vdekjesh në gjithë Kanadan. Për sa i përket pastaj gjendjes se si po përjetohet, duhet të them që në provincat ndryshme ka perceptim të ndryshëm për situatën në të cilën ndodhemi. Mund t'ju them që sipas informacioneve të fundit të ditës së djeshme, British Columbia, nga provincat më të rëndësishme të Kanadas, po mendon për një plan për hapjen graduale të jetës. A ka një kohë për këtë hapje? Ka një kohë? Flitet për në maj, por nuk ka të dhëna konkrete. Megjithatë, është inkurajues fakti që një prej provincave po e artikulon tashmë këtë gjë, ndërkohë që në Ontario, ndonse nuk thuhet zyrtarisht, për sa i përket rifillimit të shkollave, duket se shtatori do të jetë koha e hapjes së shkollave, pasi gjatë ditës së djeshme guvernatori i provincës së Ontarios ka deklaruar se për nxënësit dhe studentët cilët kanë të ardhurat të ulta, në 2 muajt në vijim do të shpërndahen iPad dhe internet falas. Çka do të lë të nënkuptosh që edhe këto 2 muaj duket se mësimi do të jetë përmes e-learning nëpërmjet shtëpisë. Pra, siç thash, ka perceptime të ndryshme nga provinca në provincë, për sa i përket. A keni kontakte me komunitetin shqiptar? Keni mësuar nëse ka të infektuar mes tyre? Kemi kontakte me komunitetin shqiptar, por nga sa jam informuar deri tani nuk di të ketë ndonjë rast të infektuarish. E kuptoj. Nga pjesa e shoqatave që operojnë këtu nuk ka ndonjë të dhënë për këtë gjë. Mirë, Adi, unë falenderoj për këtë bisedë që zhvilluam së bashku, drejt për drejt nga Toronto e Kanadas. Do të shkojmë tani në Zvicër, atje na pret për një bisedë në dhomën e tij të punës. Florim Cuculi është mjek. Të përshëndes zoti Cuculi. Përshëndetje edhe juve, faleminderit për inkuadrimin në misionin tuaj. Si po shkon situata në Zvicër? Çfarë të reja ka që andej? Në Zvicër situata në fakt është stabilizuar, goxha mirë, në kuptimin që unë nuk e kam pritur të stabilizohet kaq shpejt. Kështu që ne kemi përafërsisht 400 plus minus infektime të reja në çdo ditë. Këto infektime ka qenë mbi 1000 vetëm një javë më parë. Edhe natyrisht që kemi të vdekur 1100 deri tani, edhe 27.000 infektime të konfirmuara. Kështu mendoj se kur shihet kurpa ne shihet se që efekti i masave qeveritare ka qenë goxha i mirë, edhe mendoj... Ka pasur ndonjë faktor tjetër që përveç masave shtrënguese, që ka pasur impakt në uljen e kurbës së të infektuarve? Mua më duket se pjesën më të madhe ka bërë disiplina e popullatës, e cila edhe pse vendi nuk është në karantinë totale, por ka qenë një farë gjysmë karantine, kështu që jeta publike ka pushuar, po njerëzit përsëri kanë mundur të dalin, kanë çetitur, kanë mund të shkojnë të blejnë, domethënë nuk kanë pasur këta masat siç i kanë në vendet e Ballkanit. Mi po prapë besoj se kjo ka pas efektin më të madh, sepse popullata në fakt, edhe kam thënë edhe më parë, që bile ne duhet tani ti motivojmë pacientët që të vinë përsëri te mjeku, sepse shihet që infarktet e zemrës për shembull nuk diagnostikohen më herët, por pacientët vinë vonë sepse kanë frikë o të infektohen në spital, ose një pjesë e madhe nuk duan ta rëndojnë sistemin shëndetësor dhe më mirë thotë të rrinë në shtëpi do më kaloj se sa të shkojnë në spital edhe t'ja marr vendi dikujt që ka nevojë për më shumë shërbim mjekësor. Dhe ky është një problem për gjithë institucionet e kujdesit shëndetësor, jo vetëm në Zvicër, por në të gjithë botën, apo në vendet që është prekur nga pandemia. Zoti Cuculi, ndërkohë ju keni kontakte me komunitetin shqiptar sigurisht, a ka të infektuar atje? Po, unë kam dëgjuar për disa raste, kemi pasur bile dhe raste vdekje të pacientëve me COVID-19 për fat të keq
edhe kjo është për të ardhur keq, edhe pse natyrisht popullata jonë këtu është shumë e re, mesatarja e popullatës shqiptare në Zvicër ndoshta mund të jetë 45-50 vjeç, prandaj nuk ka shumë të vdekur, po kam dëgjuar për disa raste të infektuar, edhe bile edhe për raste fatale për fat të keq. Zoti Çuçuli, unë falenderoj për këtë bisedë që zhvilluam së bashku, drejt për drejt nga Zvicra e gjithçka që ne na u informua prej teje. Ndërkohë, për atë që po flitet si vala e dytë e koronavirusit në vjesht, ekspertët e OBSH-s thonë se më shumë se hipotezë është siguri. Një valë e dytë e epidemisë së koronavirusit në vjesht, më shumë se një hipotezë është një siguri, thot Walter Riccardi, përfaqësues italian në Organizatën Botërore të Shëndetësisë dhe këshilltar në Ministrinë Italiane të Shëndetit. Deri kur të kemi një vaksinë, do të ketë valë të tjera ose në rastin më të mirë vatra të vogla epidemie. Për këtë arsye është shumë e rëndësishme që të mos nxitohemi me rihapjet. Në rast të kundërt, vala e dytë do të mund të nisë shumë më herët ndoshta që në verë. Zgjedhjet e rrezikshme të disa liderëve politik në botë, vazhdon Riccardi, janë përgjegjëse për pasojat tek popujt e tyre. Nëse ka pasur më shumë viktima në krahasim me vendet e tjera, kjo ka ndodhur sepse vendimet janë marrë ose më vonë se ç'duhej, ose në mënyrë të gabuar. Shembulli më i mirë është ai i Britanisë së Madhe dhe Shteteve të Bashkuara, ku qeverit nuk kanë dëgjuar këshilltarë shkencor dhe kanë reaguar në mënyrë shumë të vonuar. Për kundër tyre, në vende si Korea e Jugut, Finlanda dhe Gjermania, ku ka një linjë të vetë me komande dhe një raport direkt mes politikës dhe institucioneve që funksionojnë mirë, gjërat shkojnë shumë më mirë. Deri kur të mos kemi një imunitet të masës, krijuar nga një vaksinë, ka paralajmëruar eksperti, do të kemi një fazë të gjatë bashkëtese me virusin. Shpresojmë që të jetë një bashkëtesë disa muajshe dhe jo disa vjeçare, por do të gjendemi përballë një normaliteti të ri. Masa më e rëndësishme, ka thënë ai, do të jetë distancimi fizik, distanca mes personave që nuk janë të sigurt për gjendjen e tyre imunitare. Për testet e antitrupave, Organizata Botërore e Shëndetësisë shuan shpresën e Britanisë së Madhe. Kjo pasi ekspertët vunë në diskutim nëse ato ofrojnë ose jo garanci për imunitetin. Shpresat se testet e antitrupave për koronavirusin mund të ndihmojnë Britaninë e Madhe që të japë fund izolimit, duket se janë zbehur pasi Organizata Botërore e Shëndetësisë vuri në diskutim nëse ato ofrojnë apo jo ndonjë garanci për imunitet. Britania e Madhe ka vendosur testet e antitrupave që vërtetojnë nëse dikush e ka patur COVID-19 në qendër të një plani për rikthimin në jetën normale, por ekspertët thonë se ato mund të mos provojnë nëse dikush është i mbrojtur nga riinfektimi. Koordinatori britanik i testimeve ka paralajmëruar po ashtu njerëzit të mos blejnë teste private. Qeveria ka paguar tashmë për 3,5 milionë teste antitrupash, por nuk ka gjetur ende një test të besueshëm për të përdorur dhe nënvizon se nuk do të miratojë përdorimin e çfarëdo testi derisa të jetë e sigurt se rezultatet e tyre do të jenë të sakta. Duke folur në Gjenev, zyrtarët e OBSH-s hodhën dyshime mbi përfitimet nga testet e shpejta serologjike për shkak të mungesës së provave për imunitet nga koronavirusi. Shumë shtete sugjerojnë përdorimin e testeve të shpejta serologjike për të kapur atë që ata mendojnë se do të jetë imuniteti i masës. Për momentin ne nuk kemi asnjë provë se përdorimi i testeve serologjike mund të tregojë se një individ ka imunitet apo është i mbrojtur nga riinfektimi, thanë zyrtarët. Testet sipas tyre do të mund të masin nivelin e seroprevalencës, pra nivelin e antitrupave, por kjo nuk do të thotë se një person me antitrupa është imun. Sot ishte dita e gjyshërve, sipas lejes që u dha kryeministri Edi Rama pikërisht moshës së tretë, ndërsa nesër, sipas një njoftimi më të fundit të tij, në qendrat urbane do të dalin në këmbë deri në orën 11 vetëm nënat me fëmijë deri në 10 vjeç. Kujdes, nënat duhet të mos shoqërohen me shoqe dhe fëmijët duhet të mbahen larg çdo kontakti me fëmijë të tjerë. Të gjithë ne baballarët, fëmijët mbi 10 vjeç dhe të moshuarit në shtëpi do të jenë deri të hënën në orën 5. Ky ka qenë dhe njoftimi më i fundit që ka bërë kryeministri i vendit Edi Rama në Facebook. Mirë, do të shkojmë tani në Kosovë, në Prishtinë pret Alberta Hashani, kolegja jonë, e cila do të na njoftoj për situatën atje. Sigurisht ne bëm një lidhje pak orë më parë, por efektin e masave shtrënguese që ka dhënë pikërisht masat që kanë dhënë qeveria e Kosovës sa i përket karantinimit të qytetarëve të Kosovës. Po Alberta, linja për ju.
Përshëndetje Monika, edhe një herë për juve dhe të gjithë shikuesit, masat e reja të marra nga Ministria në fillim të kësaj jave, nga jo çfarë kemi parë gjatë ditës sotme, po edhe ditëve paraprake ka dhënë efektet e veta për shkak se me masat e reja qytetarë kanë 90 minuta në dispozicion në ditë dhe kjo në një afat të caktuar kohor, pra bazuar në numrin e parafundit të numrit personal të kartës së identitetit, ka bërë pra që njerëzit të mos shkaktojnë turma. Pra në kohën kur ne dalim në qytet, siç është edhe ky moment, por edhe kur jemi pranë marketeve apo barnatorëve, relativisht jemi duke parë një numër të jetë vogël të qytetarëve të cilët presin në rend për të shërbyer, për shkak se brenda atij 90 minutësh pra mund të dalin vetëm një pjesë e qytetarëve, jo sipas masave paraprake, kur të gjithë qytetarëve mundsoi deri në ora 17 të kryenin shërbimet e tyre dhe kjo bënte që edhe disa prej tyre ta shfrytëzonin mundësinë për të dalë disa herë brenda ditës. Fillimisht ishte vënë një orar ndryshe, por me ditën e sotme orari ka ndryshuar, pra ata të cilët ankoheshin se në ora 7 deri në ora 8 të mëngjesit, 8:30 të mëngjesit nuk do të mund të kryejnë ndonjë shërbim, ata të cilët me numrin e parafundit të numrit personal ishin 0 ose 1, tashmë numri i tyre ora e tyre për të dalë ka ndryshuar, për shembull siç është numri im, numri 1 mund të dalë në bazë të vendimit të ministrisë që nga dita e sotme edhe në 2 ditë në vijim, që nga ora 11 deri në ora 12:30. Pra dhe ky ndryshim do të bëhet në vazhdimsi në mënyrë pra që të gjithë të provojnë intervalet e ndryshme kohore dhe jo vetëm disa qytetarëve tu imponohet një orar i caktuar, qoftë ai shumë herët në mëngjes apo edhe deri në orët e vona deri në orën 11 të natës. Alberta, një shqetësim tjetër në Kosovë është dhe kryerja e testeve. Cili është problemi? Monika, Ministria e Shëndetësisë, pra më saktisht Instituti i Shëndetësisë Kombëtare kryen rreth 200 teste brenda ditës, varësisht nga nevoja që natyrisht e sheh ekipi mjekësor që kryesisht janë pra gjurmimi i rasteve të kontaktit të personat të cilët vetë se janë identifikuar me virus, por edhe ata të cilët rrinë në qendrën e studentëve që është duke u shfrytzuar në karantinë. Shpeshherë ka pasur diskutime nëse ky numër i testeve është i mjaftueshëm për ta menaxhuar situatën, por dhe tjetra për t'i paraprirë, pra që testimet të kryhen në kohë në mënyrë që personat në fjalë të mos kenë kontakte me të tjerët. Ministri i Shëndetësisë gjatë ditës së djeshme ka sqaruar që kanë mungesë të mikrobiologëve të cilët dinë për t'i bërë testet e testet për mostrat me COVID-19. Ai ka sqaruar që në të gjithë vendin janë vetëm të mikrobiologë të cilët e dinë ta kryejnë këtë punë, është një numër relativisht i vogël për të arritur pra për të menaxhuar pra burimet njerëzore dhe për të shfrytzuar pra kapacitetet e tyre. Ai ka thënë se megjithëse kapacitetet janë që të kryen 600 deri në 700 mostra brenda ditës, pra duke u kryer vetëm një numër prej rreth 300 për shkak se kemi mungesë të burimeve njerëzore dhe po deshi Ministria e Shëndetësisë pra që t'i trajnoj mikrobiologë të tjera. Ai ka thënë se për një trajtim të tillë nevojiten 6 deri në 12 muaj. Ai ka arsyetuar edhe këtë mungesë të tyre, jo vetëm të mikrobiologëve, por edhe të infektologëve, për shkak se sipas tij nuk ka qenë ndonjë treg i punës në të cilin ata kanë mundur pra të punojnë dhe nuk ka qenë mjaft joshës për të rinj, për ta studiuar apo për të marrë trajnimet e nevojshme. Pra nëse e kuptova qartë, ju keni numra testesh dhe nuk keni, le të themi, mikrobiologë që ti realizojnë këto teste, apo jo? Ky ka qenë në sqarimi i Ministrit të Shëndetësisë Arben Vitia. Alberta Anshani, unë të falenderoj për këto informacione, raportimin e drejt për drejt nga Prishtina. FBI thot se hakera nga shtetet të ndryshme e kanë gjurmuar disa institucione të kujdesit shëndetësor që po bëjnë studime për mposhtjen e COVID-19. Një zyrtare e lartë të FBI-s për sigurinë kibernetike tha se hakerat e qeverive të huaja kanë ndërhyrë në rrjetet e kompanive që kryejnë kërkime për kura të mundshme për COVID-19. Zëvendës ndihmës drejtoria e FBI-s, Tonja Ugorec, u tha pjesëmarrësve në një panel në internet të organizuar nga Instituti Aspen se FBI-a kohë të fundit kishte parë hakera të mbështetura nga shtetet e huaja që gjurmonin rreth një serie institucionesh të kujdesit shëndetësor dhe të tjera kërkimore. Ne sigurisht kemi parë veprimtari zbulimi dhe një numër ndërhyrjesh në disa nga këto institucione, veçanërisht ato që e kanë identifikuar publikisht veten se janë duke bërë punë kërkimore për Covidin, tha ajo. Ugorec tha se është e kuptueshme që institucionet që punojnë për kura premtuese ose një vaksin të mundshme të lajmërojnë publikisht për punën e tyre.
Sidoqoftë, sipas saj, ana e trisht është se kjo i bën ata një objektiv për shtetet e tjera që janë të interesuara të grumbullojnë detajet e sakta rreth asaj që po bëhet dhe ndoshta edhe të vjedhin të dhënat e pronësisë intelektuale nga këto institucione. Ugorec tha se hakerat e mbështetur nga shteti shpesh e kanë patur në shënjestër industrinë biofarmaceutike, por sqaroi se sigurisht që kjo është shtuar gjatë kësaj krize. Ajo nuk i përmendi vendet konkrete e nuk i identifikoi hapur as kompanitë e vëna në objektiv të sulmeve. Ndër 10 fjalimet e pandemisë, italiania Il Post përfshin edhe atë të Ramës, ditën kur përcolli mjekët dhe infermierët shqiptar drejt Italisë. Njoftimet, mesazhet, apelet, shpjegimet, pasojat politike, 2 muajt që bota ka përshkruar deri më tani me koronavirus kanë qenë mes të tjerash edhe një test i jashtëzakonshëm për aftësinë e komunikimit direkte dhe personale të liderëve të vendeve dhe botës, politikan, drejtues qeverish dhe lider fetar. Në një moment në të cilin t'i flasësh publikut është një domosdoshmëri themelore për efikasitetin e normave të kufizimit, për mirëqenien sociale dhe psikologjike të popullatave dhe për shpëtimin e jetëve të njerëzve. Dhe fjalimet më pikante janë renditur nga gazetari dhe shkrimtari italian Stefano Menincini në të përditshmen italiane Il Post. Dhe mes tyre është edhe ai që kryeministri shqiptar Edi Rama mbajti ndërsa përcillte në Rinas një ekip prej 30 mjekësh dhe infermierësh shqiptar që do të ndihmonin në luftën kundër koronavirusit përtej Adriatikut. Kështu pas Papa Franceskut, mbretëreshës Elisabeth, kryeministres së Zelandës së Re Jacinda Ardern, presidentit francez Emmanuel Macron e tjerë, Il Post ndalet te kryeministri Rama. Fjalimi i tij të dielën e 29 marsit është i veçantë, sepse nuk i drejtohet popullit të tij, por një popull i fqinj. Mesazhi është i thjeshtë, i bazuar tek historia, shkruan e përditshmja italiane. Por sipas saj ka dhe një investim gjeopolitik në mesazh. Një vend i vogël dhe jo i pasur bën një gest solidariteti që shumë vende të tjera të pasura nuk kanë dashur ta bëjnë. Gjestja dhe mesazhi, shkruan Il Post, kanë tërhequr shumë vëmendje në Itali, madje shumë më tepër se sa vetë ndihma e ofruar. Dhe Rama ka përforcuar në momentin më të mirë të mundshëm një partnership që për të ka qenë gjithnjë strategjik, shkruan Menincini. Vëllezërit italian na shpëtuan dhe na mikpritën dhe adoptuan në shtëpinë e tyre. Një botë bashk në shtëpi. Ky është koncerti i madh i yjeve që do të transmetohen në internet nesër për të mbështetur mjekët që janë në vijën e parë të luftës me COVID-19. Një koncert plot me yje do të transmetohet live në internet dhe në televizione për të mbështetur punonjësit e sistemit shëndetësor që janë në vijën e parë të frontit në luftën me koronavirusin. The One World bashk në shtëpi do të bashkojë më shumë se 100 artistë përfshirë Rolling Stones dhe Billie Eilish që do të performojnë live nga shtëpitë e tyre. Eventi global që do të zgjasë 8 orë është organizuar nga lëvizja Global Citizen dhe Organizata Botërore e Shëndetësisë në bashkëpunim me Lady Gaga. Ne vërtet jemi të ndarë tani, por kjo mbledhje së bashku nuk ka qenë asnjëherë më e rëndësishme, tha Global Citizen në një deklaratë. Personalitetet e televizioneve amerikane, Stephen Colbert, Jimmy Kimmel dhe Jimmy Fallon, do të drejtojnë show-n dhe do të jenë pjesë e tij edhe Elton John, Taylor Swift dhe Oprah Winfrey. Të katër anëtarët e Rolling Stones, Mick Jagger, Keith Richards, Charlie Watts dhe Ronnie Wood do të marrin pjesë. Shikuesit në të gjithë botën do të mund ta ndjekin eventin të ndarë në 2 pjesë, transmetimin live stream nga ora 8 e mbrëmjes së të dielës, sipas orës sonë, dhe transmetimin në televizion mes orës 2 deri në 4 të mëngjesit të së dielës, po sipas orës sonë. Në event do të rrëfehen po ashtu dhe histori të vërteta të infermierëve dhe mjekëve që luftojnë epideminë e koronavirusit. Të ardhurat nga koncerti do të shkojnë për fondin e OBSH-s për luftën ndaj COVID-19-s. Lojtarët e Romës ulin në pagat. Këtë vendim e mori më herët edhe skuadra Juventusit dhe Parma.